Dërgojnë koment, selamun alekum, mirë mrama, mirë qëndashur, mirë se erdhët në emisionin ton Weekend me moderatorin Azbithera Ameti, ku son të Melena Allah dhe Zhilal, do të ambam një emision Aleikum selam, mirë se erdhët. Përshëndetje miq dashur. Ju lutem shpëndani emisionin. Pasi që sonte me lena Allahu xhelal do ta mbajmë një emision ku vetëm se do të kemi aktivitet. Do ta kemi edhe një mesafir këtu në studio. Ku ftojmë të vi këtu. Ne po vazhdojmë me shpërndarjet e emisionit. I përshëndesim pra sponsorët tanë Homax, gjithçka për shtëpinë tuaj, Samet Tours, Limi Garaje, Limi Palloksen, Piteria Shkupi Çajërçane, Hamza Doner dhe Burger Nan, të cilët i kemi sponsorët në përkrajnë të mbajmë këtë emision të gjallë. Dërsa sonë të mishë dashës si që informova disa dhe juve, ata që me keni në profilin tim, se do të kemi një emision special për motrën tonë e cila u sprovua në Kosovë dhe u shkel nga një kamion, ku humbi edhe foshnjën. Lusim Zotin e madhërishëm që t'ua kompenzon me diçka më të mirë, me një foshnjë më të mirë, ndërsa këtë motrën tonë t'a shëron, pasi që anë shumë rëndë. Andaj dhe zdashë shmëndani, emisioni sa mundeni, pasi që vetëm se po filloj me emisionin tonë. I përshëndes me gjithë të pranishmi që i kemi këtu në emision. Abdul Kudus, Allah është përvejt e dhjuve. Shkoj me shpëndarje në emisionin për gjitha faqet ku i kemi dhe grupet ku i kemi që të bëmë me sama madhështore. Aleikum selam Ermal Mulolli, Allah është përbleft. Aleikum selam Alvira Lili. Edhe juve faleminderit shumë. Shpëndani emision miq dashur. I përshëndes me gjithë pranishmit që kemi këtu, ku do të mundohemi të jemi sa më të saktë. Ta kërkojmë këtu vëllashkun tonë i cili duhet të kishte në emision. Aleikum selam, mirë se vini gjithë të pranishmit. Aleikum selam, mirë se vini gjithë. Zoti ju bekov gjithëve. Aleikum selam. Vëllezër dashur, tash vëllau Abdul Samet Ali do ta dërgoj kontën direkt të Kosovës të tyre, të familjarëve të tyre. Ju informoj edhe njerë miqtë dashur se këtë emision, këtë iniciative kemi marrë me drejtësi dhe me plot kuptimin e fjalës me lejen e bashkëshortit të motrës, Laurent Muslimit, Laurent Gashit do më thonë, i cili është i sprovuar i gruaja e tij, pati një aksident e keni pa gjithë dhe humbën foshnjën.
Po elhamdullah që Zoti i ka dhonë sabër Laurentit dhe ne me lejen e tyre kemi marrë këtë iniciativë që ta ndihmojmë pasi që motra jonë e nderuar ka nevojë për përkrahjen tonë, duhet të nënshërohet disa operacioneve jashtë shtetit. Ende nuk dihet cifra sa duhet, mirë po ne duhet të jemi të gatshëm, mos ta lëm punën në momentin e mbrëm. Tash do ta kishim edhe një prej hoxhallarëve të cilët e kemi marrë iniciativën, ku i përshëndesim të gjithë të pranishmit. E përshëndesim edhe hoxhën Sadullah Bajramin, që na ka vënë nxitje që me përkrahje me bë dua për motrën tonë, e nuk diskutohet që ne duhet të bëjmë lutje dhe dua për motrën tonë që Zoti madh ta shëron dhe t'ia lehtëson. E ne çka duhet me bë vëllezër dashur, ne së paku duhet që të japim hakun, dhe ta përkrahim me dua dhe me të holla. Gjithë ata të interesuar që duhet me ndihmu. Do të kemi vëllezër tan mundin të dërgoni të hollat edhe tek ne me Vestronjona dhe me Monigrama, mirë po ne ja u japim emrat ku mi dërgu, ose gjirologarin e kemi direkt të familjarëve të tyre të cilët e kanë hapur. Tashmë për kërkoj hoxhën këtu, është hoxha joni dashur, që të vijë të na nderoje. Aleikum selam gjithë të pranishmit. Nëse e kemi këtu hoxhën Ahmet Kalajën, e kisha lutur që të na kyçet në mision. Shpresoj se është këtu në emision, nëse është me në emision, le të na konfirmon një bismillah dhe të fillojmë me aktivitetin dhe me aksionin tonë. I përshëndes gjithë hoxhallarët, miqtë dashur, pasi që hoxhallarët tanë janë nxitja jonë, ata që na kanë edukuar dhe na kanë mësuar që na me qenë afër nevojtarë dhe ne me aktivitetin vetëm se kemi fillu, miqtë dashur, vëllezër dashur, i përshëndes edhe hoxhën Nasër Baftiun që kemi këtu edhe shumë të pranishëm që kemi këtu. Ja pra konton Abdul Samedi për Elshon këtu vllav jon Abdul Samedi, Abdul Samed Ali, edhe ajo është konto e sakt miqtë dashur, ku të gjithë sa keni mundësi miqtë dashur të bëhemi bashkë të ndihmojmë këtë motër. Ajo e humbi vështrejtën, e humbi fëmijën e vet, edhe është gjendje kritike. Allahu inshallah ja lehtëson, inshallah e shëron. Mirë po ne çka të bëjmë vëllezër dashur? Bëjmë dua sinqerisht te Allahu, që Allahu ta t'ia lehtëson motrën tonë dhe minimumi gjithë duke filluar nga unë vëllezër dashur deri te fundit të ju me çka të kemi mundësi. I njoftoj ata që janë të mashtrisë miqtë dashur, mundën direkt pas emisionit me më kontaktu dhe me më dhon direkt cash parët, mua nuk ka problem. Dhe mos kurseni pak 10 euro 10 euro, 100 euro 100 euro, 500 euro 500 euro, shumë ose pak ose sa doni. Mos kurseni, pasi që është rosti që të ndimojmë një familje, t'ja largojmë sa duke të pak brengën, pasi që nuk bëndë fjallë na me ndimu, plësisht funa me ndimu, po me luqe tona, edhe moralisht, edhe ekonomikisht, mundemi që që ka me bo, me ndimu motrën tona. Andaj dhe zërdashur, motrën zërdashur, Allah në dhosh breqet këtë emision, Allah në dhosh sinceritet në këtë emision, që bashkarisht që arrim qëllimin që ne bile t'i kemi të hollat që kur t'thojen operacion jashtë vendit Kosovës, kushton që ka shtiketet hollat, ta shpëtojmë motrën tonë e cila e ka një sprov të ronë, për shpesëm që kjo sprov i shala ta dërgoje direkt në gjenet. Ata dhe familjen e saj që bëjnë durim për kjo sprov, ashtu si që tha hoxha parës. Andaj, nëse kemi hoxhën Ahmet Kalajën këtu e kshalu që t'kyqët, vëllezër dashur Abdul Samet Ali, edhe tjerë që janë sikur Abdul Sameti, mund me bo kopje paste gjirologari direkt të familjes. Këtë gjirologari e falendrojmë edhe Hafizin Adem Ramadanin, të cilët e kanë shëndon e faqin e tyre. E keni këtë gjirologari. Ju që keni punë me logari, atëherës vëllezër dashur me knasit madhe, filloni të kontriboni sa të keni mundësimi që dashur, pasi që me të vërtet, është një rast që në ka prej gjithëve, pasi që rastet ku je i pa fajshëm plotësisht edhe nuk ka këtu tjetër se përveç se sprove Allahot e meriton që me ndihmu me përkra. E keni këtu logarin, ju lutë në kush të ka mundësi, dërsa ju që doni me pagu me cash
ose nëpërmjet neve nuk ka problem, mundet si nxitja edhe këtu me cek. Unë jap 100 euro, unë jap 50 euro, unë jap 500 euro, unë jap 300 euro, unë jap 400 euro. Bërëm vëllezër dashur, bismillah, kush sa jep, tani ne shkojmë në një hapje të voldë këtune, ku do t'i shënojmë gjitha të dhanat. Andaj, bismillah, kush do me dërguje live pare këtu, në përmjet neve mundet, pasi që ne këtë emision e kemi njësë, para se me fillu këtë emision, kemi marrë leje dhe nga familjarët, nga vlajon Laurenti, i cili është i sprovori, ku gruja e ti shkelet, një motor e ndershme, e cila estë rrugën e vetë, mija prasprove ranë, po ndoshta nuk kemi kohë të ashtë të qajmë, ndoshta është kohë të ashtë të përkrahim, edhe pastaj të qajmë. Se pari ta përkrojë një gjithashtë, pasi që ma shumë t'i ka nevoje për duat tona, edhe për përkrojën tonë morale edhe ekonomike. Andaj, nuk dyshoj që kjo sprov, atyre të tje begatit më dhaja, pasi që pas sprovave këshihin begatit e shumë të ashtu, si që na kanë njëftuar djetarët dhe hadithet. Ndërsa ata që duan të kiqen me kamerë, e i kësha thonë, nuk ka problem, mundën të kiqen, mirë po me një kusht, vetëm ata që dojnë me dhonë do një sumë të hollosh, ose me na përkra, moralisht, mirë po ata kështu për nuk kemi kohë sonte të bëjmë emisione të tila. Këmë fale që mos bëjmë gjenë e kabim, a ka mundësi me dit, a është Hoxha Ahmed Kalaja këtu ajo, në sesë është tireni letjen emision, ishë Allah tani. Edhe shpak, Mustaf Prenici, një bismillah, 200 euro një japë në emrin tim me Vestër Union. Mustaf Prenici, emrin e Vestër Unionit do të dërgojmë vlo me privat ose këtu, që mos mi po qënojmë 200 euro, pasi që emra të dërgojmë, pastaj Mustaf, se ne e dimi qëfarë emra me dërgu, që mos me na bloku Vestër Unionit, pasi që Vestër Unionit, nëse morë mi 4-5 me një emrin, atërës në blokon, pas programit ju gjithë që premtoni, me Vestër Union në shkruani, dhe do të ju apim informë të sakta ku të dërgoni. Ose në Kosovë do marrë mi emna nga vlau Jon Laurenti, ose në Shkup nuk ka problem, kryesoria që të shkojnë të dhonat në vend, dhe mos të kemi probleme. Përveç videos së në live, posoni Gjullogajin dhe në faqe të mbetet për ditë tjera në vazhjim. Pa tjetër, Amir Ajruli, do të kemi edhe Gjullogajin në faqe për ditë tjera, pasi që kjo është iniciativë specifike ku jemi, e kemi ndi vetën se duhet të jemi këtu në përmjet logaris. Ju lutem, le të postojmë vetëm ata familjarë të afërm që e din sakt mos bëjmë do një gabim këtu, pasi që nuk javlin të bëjmë do një gabim. Po, bane, qysh me bo? Mos bëjmë do një gabim? Jo, vishë trësë të komendin të, ma e trësë. A mundet më bërë pin? Po. Po, bra. Ok, vëz dashur. E keni tash Abdul Samed Ali. E keni rastin aty. Që zhvillogarin e sakt që e kemi. Që kemi man nga familjarët. Allah ishtë përvlev gjithë dhe për përkrajmë i dashur. Pasi që ne jemi vetëm se transferi ju një roli kryesor. Ju lutëm i dashur. E keni, vlezër dashur, e keni ati e krejt qka duhet, shkruani ju lutem, shkruani ju gjithë qka që duhet, Vitski Avdiu Ferati, thot unë me falimentem, me jap 30 euro, okej, Vitski Avdiu Ferati, do të shënojmë për njerë, 30 euro jep, Allahot në dërof vlashko, insha Allah tala do të tregojmë si ti dërgosh, ose si do të abëjmë qarën. Lavdim Hyseni thot 10 euro, ok, Allah ishë për bleft. Selam aleikum, a ka është adresa e bankës Raiffeisen Bank, po vlo, Raiffeisen Bank është. E keni këtu, vështu e ping pong pengon vlo këtu, në më thonë. Ski, si ta lërgën? Ska nuk lërgohet. Po? Se atër e hejkët, e të kuptu. Ok. Vishë mërë këmë telefon të në që. Ok, që ta shumë dhe ati pak... Vile të komentës.
Nuk largohet pini, sigurisht. Shumë të pranë. Ajde. Në largohet. Pasi që po më pëngon, këtu. Jo. Në largohet. Po, u largohet. Vëllezër, shumë vazhdojmë pra me aksionin, ku të bëjmë të holla, kushta ka mundësi për motrën ton, e cila pati një aksident të rëndë, ku e humbi foshnjën e saj, dhe ajo është në gjendje kritike. Edhe pse mjekët thonë që është pak më mirë, nuk është gjendje për vdekje, elhamdulillah, por ka nevojë mëna 2-3 ditë dhe sa më shpejt më bën një intervendim larg Kosovës, më bën një intervendim operacion, atëherë ne ta ndihmojmë me dua, mi që dashur mos ta harrojmë me dua, edhe patjetër se edhe me sa të kemi mundësi, gjithë ka pak, mi që dashur. Të arrim qëllimit që me lena Allah dhu gjelal ti të bëjmë të hollat e duhura. Unë me shoqatën bujaria ju përshëndes gjithëve pranishmive, me ekipin time të ndershme, kryesinë ngushtë Sametin, dritonin Enesin, këtu e kemi Jetonin e Blusametin, e kemi andej Ademin, Irfanin dhe gjithë të pranishmi këtu që kemi, urdhën vëlla? Pinin më se hop, leja atë pinin. Okej. Okay. Kushtë? Me mesaj për ketë janë të li. Po amë kërpe e hupi. Adem Abu Amar Hasani, 50 euro. Adem Abu Amar Hasani, 50 euro. Vazhdojmë që dashë kërkojmë falje nëse dikun nga bëjmë në komentet, pasi që kemi shumë komente. Fidan nëse nuju, po kërpe heki ata ta nësë pëjshof komentet, loj dashë. Qëllimi se këmu pinin, kërkoj falje pasi që nuk pëjshof komentet, pas taj kam problem. Ju lutna, e gjdo sen, ju lutna mos me shkuni në privat tash pasi që nuk mundën me folë, mujna me bërë dhe një gabim edhe me nalë emisionin. Shpejtim Shaboni, në cilin emrën mi dërgu, shpejtim Shaboni për të shkuj emrin këtu dhe të të dërgujmë emrin, pasaj të e shofë mi qikë që janë emrat, thot 50 euro jap, do të shofë mi pasaj shpejtim që me ditën cilin emrën me të adhonë, mas emisionit do t'i esh gati ose në esën e së të do nuk o problem të japë mi një emrën, të shofë mi cilin emrën du t'i adhonë, se nuk mëna me adhonë një emrën, vetëm se pasi me për që me një emrën nuk kina drejt me morë ma shumë se 5 erë, shumë 5 erë ka 100 euro, 500 euro, edhe s'kina drejt blokohemi të nga prevestër në njënit. Osbi Ameti, na Nazifi 50 euro për i dërgonë, cili Nazif vlasë, e shkëtë më nga jo? Ardian Hadžović, 50 euro. Dërgojeni bankën, kush do bankën, Abdul Samet Alia e dërgon. Luljeta Shala nga Zvicra thot 50 frank, e zoti ju shpërbleft. 50 franga. Përshëndetje për gjithëve. I kemi fali, i kemi këtu njerëz që shkruajnë emrat. Nexhmie Dervishi, Nexhmie Dervishi. 50 euro me familjen e saj, zoti ju shpërblet, zoti ju pranoft. Vazhdojmë pra me të tje. Gzim Alma Ramadani, thot ja 50 euro. Në zasho ju gjithë që ka premtoni, të jemi të sinqerë pastaj, pas emisionit, do komunikojme me neve direkt ose me ekipin ton dhe do t'japin emrat ku të dërgoni më sakt që mos bëjmë dhe një gabim. Andaj vëzë dashur. Bane pin komentin, vëzë. Po më thëjmë bane pin komentin, oke, dhe e bëj pin komentin. Shajib Gjeladini, a banë me më shkuj vëlloa pëse do më kishë në emision, nuk ka problem, do t'a pranoj kamerën, vetëm se më tregoj pëse do. Flamur Fetahu, 200 euro. Flamur Fetahu. Fetahu, 200 euro. Zotë ju pra shpërblev të omisë dashur, Miraj Limani, 20 euro. Ma
Një zam i gashi, për shka e ki fjallin shesh? A, amin Krasniqi. A, o po, mirë po tashku i Abdul Kudus. Drëvet euro që të kontaktojmë ty direkt, vlaçko, për atë arsye, ka? Ramadani, Ramadani Albert, thot 50 euro. Po, ban lividon se rëtolli me Vestron Njën. Premtoj vetëm të ollat sa i premtoj, pasaj do të të rrugujem emrin, do të dhe apmi sakt. Ok, vlaçko? Shpetim Shabani. 50 euro. Mos komentoni vetëm atë çfarë më komentoni në vlog, po vllazh bija s'mund të përcjell. Okej, okay, të kemi pak kujdes. Abu Samet Ali, është bavioni i cili e dërgon bankën non-stop. Agron Veli Bakeri. Bekeri. Agron Vali Bekeri, 30 euro. Agron Vali Bekeri, 30 euro. Bashkim Berisha Stolla. Pajaz, afrim, Pajaziti afrim 50 frank. Iti afrim 50 frank. Vëllavi jon Ebu Bekri Hasbi për të Allahut 50 frank jap. Njështu në emër e misionin tim Ebu Bekri Sidik, Allahu shërof të Hasbi. Besitoj me privat. Ok, Ebu Bekri, Allah është problem, vlashko. Ebu Bekri 50 frank, Allahu inshallah e pranonë. Cili është la? Bashkim Berisha Stolla 50 euro. Bash, vesh pak. Bashkim Berisha Stolla 50 euro. Mos harroni poshtë me dërgu emrin e privat për me targu para me vesturën. Ok, do të dërgojmë emrin, pa tjetër. Murat Dibrani. Murat Dibrani, e përshënej të bëllëgjë, Murat Dibrani, Allah është për vlefte. Shoqatën, busjeqën jetim. 50 euro. 50 euro, Allah i ndëroft. Po e, të ka e bu bëkri? ITPV Pepi, 25 euro. ITPV Pepi, 25 euro. A ka mësu i nëmër të këna me të gurë në mesionin Abide Brega, i vetëm se nga të regoni, sa do të dërgoni, dhe pas të emisionit, lutë nga komunikoni neve, dhe insha Allah tala do të dërgoj me emër ku me dërgu. Abdil Salahi. Abdil Salahi, se keme shkujta? 100 frank. Salahi, 100 frank. Të që me emre, po, ka të së mësë në një. Jeta rion me lekë bërë qëllë për motërën e cila u aksidentua nga një kamion kërë humë bifosh një në kemi pa gjithë e kemi pa në video për fatë të kesh të themi. Arife, Qajoni, Asani, të 50 euro. Zekiri, Suhejla, 100 frank do këtë Mosgabovsha. Muhammed Morina. Morina. 100 euro. Vlezër dashur të dhëna do t'ja odrygëm pas emisionit. Ashtë të kemi pru regull. IPTV Pepe. E shkuhet IPTV Pepe. Fatmir Nuci. 50 euro. Nga Sarajeva më dukët. Shaban Hasani. Shaban Hasani, 10 euro, Allah është për blevë. Arte Fetaj, 100 frank. Arte Fetaj, 100 frank. Motor Arte Fetaj, do të tregojmë infot, nëse do me bankë, ke bankën që e dërgonë Abdul Samet Ali, nëse do me Vesëru Njën, Monigram ose Rio, atër do të komunikojmë pas emisioni, do t'i zgjedhme disa emra që mos më mësë me dhonë të njëtin emar, pasi që e vërteta islame thot €20, Allah është për blevë. Fjolla Lian Beka, Elbushe Beka. Fjolla Lian Beka, 50 euro nga Gjermania. Do të dërgojmë, nëse do në me i dërguje me kartë, në më thonë me logari bankare, e ke logari në ti që e dërgonë vlavion Abdul Samet Ali. Dërsa nëse do me Western Union, Monigram, ose Ria, atëherë do të komunikojmë pas emisionit, do të jemi, dhe Daud Bosi, thot 50 euro,
lajm dangalle për Zot Frank. Milajm dangalle. Milajm dangallaj? Për Zot Frank. Milajm vëllot do të tërgoj me mërën pas emisionit, do t'jeni në kontakt. Do të shohim mos më rron një emër, ju lutna, na na kuptoni. Ndërsa, nëse doni, më dërguni në llogari bankare, keni llogarin bankare që po e dërgon vllav jon Abdul Samed Ali. A bari Jamaili thot 30 euro. Allah e shpëmbled. Jetmir Dauti. 100 franga, zoti ju shpëmbled. Nizami shumë mas jeti qitën. Elvir Alili, 30 euro zotis për blev. Amin, Nagi për murli, Allah shpër blev. Okej, Morat Dibrani edhe 10 euro plus gjallive të suhebi, Allah shpër blev. Olsi Sejdini, sotit dërgoj 50 euro. Do të dërgojnë emrin, latë shkohet mirë, po do të nakon, ju lutë në ju që dërgojnë parë me vesërun njën, me monigram, ose me ria, që premtoni të ola. E pas në misionit, të jemi ferë, na komunikoni njëve privat, në këtë profil, dhe do t'ju apë me emrat, do t'i zgjedhmi një disa emra këtu, që mos të bëjmë gabim, apo kuptonë. Do t'i zgjedhmi disa emra, e në ato emra do t'i dërgojnë të ola, sepse në një emrë nuk mundemi mi marë të ola, pasi që na blokojnë. Ashtu janë rregullat e vesërun njënit. Kërkojmë falja. Zotë është problemi që dashur për shpëndarët që këni ba dhe për interesimin që këni tregu qdo herë edhe këtë herë. Okej, okay, vëllat, dërgoj me bank. Daud Bosi edhe më bukur me bank, pasi që i dërgojnë direkt e bank atyre, i ketë dhonat kretë. Suat Aliu, vëllat shko, në shkup, live mundesh, ata që janë shkupit, dhe të Maqedonis munden me më thirë muhe direkt edhe mu taku me midhon muhe. Mërëna 2-3 dirve. Do të bëjmë të ubimin se derit përmë të njëmë këtu. Dhe më thonë shkupit Maqedonis nuk ka nevojnë bank, ata direkt me dërgojnë muhe, vinë me japin dorë, nuk ka problem. Rahim Emini, 100 euro. Adem Vejseli, 50 franga, zoti është përbleft. Allah është përbleft edhe vlan, jeton në bazin që kemi këtu, që përna nderon në konakën e ti, që ta bëjmë këtë emision sa më komod, sa më bukur. Eli Rama, qka ke shkujt vlashko se s'pe kuptojmë këto? Mos i abit ato të zerët, mos kanë med, mos ka aprish të statura, vla, Eli Rama, Allah nderof, se të qoftë. Suat Aliu, na kontaktu vlasko ti, pas emisionit në këtë, profil Hasbi Ametu ku jam, dhe insha Allahu Taala. Nusret R. Hajrizi, 100 euro. Një zanë i gashë, mos i shkuj vlashko se i kemi njerë dhe tu që i shkuj direkt, nuk ka nevoj vlashko, me pas nevoj të kisha thonë, këto në regull mos të habit mi se ka djerë më nga mi shkuj vlashko, se i kam këtu dy shënues, zërë të rinë me stilograf, ja këtu këtu kemi vlashin tonë,
Ja dy veçër rrim me shtrograf edhe nuk ka nevoj tash nga anash, pasi që kemi morë këtë punë me seriozitet dhe sinceritet, nuk ka nevoj lusë këmë i dhami. Kur këtë nevoj dhe të kalzoj. Pasi që po vatolavit këtive ka 2-3 herë për shkuj një jaman. I përmires me gjithë o gjëlarë që kemi këtu Allah i rrut, Allah i bekoft. Jo, mirën i dhami, Allah është përbleft, respekte. Fidan Gjemaili, ja Abdul Samet Aliu, Abdul Samet Ali, ta dërgon të ashtë bongën e dërgon mesaj, e ke aty. Njëtën bongë e kinit edhe të Hafizja dhe më Ramadoni, Allah i nderoft, i cili ka kontribu dhe ka përkra këtë iniciativ, e ka shpërnda. E kinit të sakë, do më thonë, edhe të faqe e ti, elhamdulillah. Fatlum, Gjelal Belanoca, 100 euro, Allah është problem, vlojnë Fatlumin, vlo Fatlum, ne mundemi edhe direkt me utaku live, nuk ka problem, do më thonë, mos me qitë punë me banka me sene, nuk ka problem, pas emisionit shkruun, nuk ka problem. Gjitha ta shkupi që janë të Maqedonis, letë na komunikojnë live, do të kemi edhe numërin e telefonit. Shumë për motivim. Të me ke shumë sa ka bo për motivim. Mi mlevë. Edhe me bo të sa ka bo shumë, edhe shka me bo motivim. Po, mundi me bo hesab ju. Do t'kemi logari këtu sa bo shumë. Hadi Hilal Ejupi. 100 euro. Vlezër zdashën të adini. Nëse të bohën ma shumë, kur gjojnë nuk hupëmi. Pase aqajo pasuri shkon të motra, ose pasajnë se të pronë ekstrem shumë dishka, shkon të dhe njëjë se murë tjetër, apo kuptoni, se ne jemi muslimane dhe kemi drejtësi, dërsa nëse mjetë mangut atër e keq. Andaj dhe zdojshë një ata shka japim, ajo shkon të Allah për neva, apo kuptoni. Dërsa, Allah në fault, Allah në bofë sinqerë dhe zëndoshë, e ne pranuf këtë vepër, andaj, ta avnëmi vetën ton lëkurën e vlavit ton, Laurentit i cili u sprovu uran, me e pa vdekin me sy, me e pa se si foshnjat të vdes, me e pa se si gruja që konë spitalin, si shkelet, na du të me ba duva vlavit ndashe, son të mos me rarë në gjumë, pa i që dur të Allah dhu gjelale dhe me ba duha që Allah mi alesu asaj motës, me shëru edhe mi uvodhon sabër familje. Na këta nuk du të maru son të. Ata urgentisht e kena detyr, obligativ, njerëzim. Njerëzorë është ajo. Kërkën falje. Ramadan Albert, do të drëgëm numërin, inshallah, tala dhe numërin telefonit, mirë po, mundën e të nathirë një pas emisionit, dhe ne jemi të gatshëm, derin saba, me nejtë, nëse do dygush marë dhe shtash pas emisionit, ne jemi të gatshëm, lo, qka, ne, me të bu këtu që ka kena live shkup komandov me ardhë këtu nuk ka problem jemi të gashëm deri në mëngjes me lejnë Allah dhul gjelal që me ju përkrah edhe me ju marë parët juve të maqnisë që ka e një këtu Vazhdojmë pra mishtu dashër më të tje me emisionin ton. Me emisionin ton në vikend ku sonë të deshti zoti që ne të mirëmi me një iniciativ të bukur. Dhe për në pin mesajin të mësës më mua në që koment. Tash do të atërgëm edhe cifrën për momentin e bëjnë në logarik të avlezir ton të dashër. Edhe fongin edhe evron bërë njësoj, njajshën bërë të afërtisht të kemi në kopë. Vlezër dashur për momentin Për momentin Vlezër dashur ju lutna nëse dikush provokon apo shon Musu merni me ta pasi që vësh po e prish një emisionin Musu merni me ta Allah ju uzoft ata Nërsa ju vazhdojni me ta përshka kemi një emision Nuk kemi një emision sonë të për post tjetër Për post se e të arrim qëllimit që bashkarisht të tumem të hollat një sum të hollash ku ta shpëtojmë botën tonë e cila si pas informatave familjare ka gjak deri dhe do më thonë gjak mbrenda i redh nga gjithë trupi është e shkelur rond është abortu me do më thonë fëmine ka abortu i ka vdek fëmija edhe të ndimojmë mos mimi me kësi theme përsa ato që ka shojnë e të shojnë nuk ka problem Allah i uzoft
se pëtash, unë e shtash, vërë sa mi shkryt të ne, kush je parë, do të më morë me komente, edhe kjo nuk po në dimon shumë. Lezë dashë, mese do të dikush të kishe dhe mision, do të kishi, mirë po, do të kishe, vetëm se ata që dojnë me dhonë, do një shumë të bukur parash, dhe si nëzitje, do të kishim. Do të i bëshkim bëri stola, vetë, a mu i me që parët, direkt të e vlavë. Po, vla, bashkim bëri stola, mund është me që direkt të vlavë, joni dashur, pas e misionit, kush do në direkt në Kosovë. Lezë dashur, ju të Kosovës shkeni, që dojnë me që direkt të vlavë, të familja parët, mund i me që edhe ashtu, pas e misionit do të adërgoj emrin e Laurentit, burit të sprovuarës, motrës tonë, edhe mund i me shku direkt atje me knatësi me që, edhe me mbukur është ajo. A inshallah ta la do gjeku a i vlavi, edhe do t'ju prese, pasi që edhe vetëm se iniciativa ka fillu. Hysni tonë, dhe zakonit. Hysni troli e pas ka shu një koment të thëtë, vla, vezër, unë jam mjek, kam qenë me vizitu dhe me pa gjendje nga afër, pasi jam i afërt me familjen dhe konstatoj se motra ka nevoj shumë për ndime, pasi ka fraktura të komplikut, legenit dhe në Kosovë është e vështirë me ju afru dimën adokate, prandaj kemë ra në ujdi për mjekim në Turqi. Në më thonë një mjek i cilë ka vizitu motrën tonë për ndryshe familjarit tyre, po na jep një konstatim se ka vizitu motrën dhe motra definitivisht ka nevoj të madhe për neve që të shkojnë mjekim në Turqi. E mjekim në Turqi nuk kushtojnë 100 evra vëllëzër dashur. Ne kemi pasur edhe rastin e Ilberit, Allah shëroft komplet, edhe shumë raste tjera, ata që kushtojnë e mira evra, 20.000, 10.000, 30.000, sa dojnë ato lipin, edhe s'ki që ka ju banë. Përsa ne mi morë sebe, për të mishë dashur, që kur shkoje, se vdje peti a gjia muni me dërgu me vesër njërën me monigrat, ose me bank, e keni bankën bankën këto, Abdul Samed Ali e qënë logari bankare, lezër dashur. Kemi shumë vlezër këtu, Allah ishtë problem me gjennet. Okej, vlo, breza, mos në haroveç, në shkruaj në esër. Allah ishtë problem këtë shkum, kërkoj falje, që nuk mundemi, dhe zë dashë këtë emision e kemi filluar dhe e kemi me të programuar, sepse do të vijë dhe emisionin deri në fund, nuk do të aprishim askun. Avni Rus, thotë, selam aleikum, 50 euro. Avni Rus, do të dërgojmë emrin vllaçkop mirë po pas emisionit, se do të vendosim cilin emër me të dërgu, pasi që mundemi edhe me vogabim. Nuk e dim cilat emra do të dërgojmë, të zgjedhim emra dhe do të dërgojmë pastaj. Se nuk mundemi me një emër, krejt me dërgu, pasaj nga blokojnë se një marë mi parët. Apo kupton? Hajde vëzit dashë atre, bismillah, bëhat fjallë për motrën tonë nga Kosova. Po mundën, vëllë, së problem, ne të vinë këtu në Gazibab, nuk problem, po me në të njemi në Gazibab. Jo. O në qajrë jemi, po në qajrë. Te Gjami Abdulkader Ranuti këtu afër jemi. Ok, vëzit dashë, pas emisionit, emisionit dhe zgjate me lejnë Allah dhe gjelat dhe kanë 12, ose dhe sa të këtë nevoj. Pas emisionit, gjitha të maqinisë dhe të shkupit që janë nga afër, që dojnë të paguajnë cash, më njerë mundën të vinë në qajrë këtu jemi, të gjami e rej, ose të gjami e Abdulkader Ranauti këtu, më njerë afër, dhe takuemi, inshallah tala. Avdush Reci, 50 euro. Avdush Reci, vlaçko, emrin do të tërgojnë pas emisionit, nëse në kupton, do të asgjedhim cilën emrin të apim ti, që mos të apim vetëm një emrë. Okej, vlaj dashur? Mundesh me do t'i jap me emrat, ata që duan të dërgojnë të holla, mishë dashur, me Western Union, me Monogram, ose me Ria, atëherë t'a di, vlezër të dashur, se mundet t'i ndërëmë këto ilahijete nëse të kërtishit, pasi që i ka të lemruara në YouTube dhe në bëjnë dam pasaj. Ata që dojnë me dërgu të holla me Western Union, me Monogram dhe me Ria, pas emisionit do t'i dërgojmë emrat në të nashkuaj neve privat këtu, dhe ne do t'a dërgojmë emrat në cilat emra me dërguje. Po, a do hishë në misën t'i hodës, të prejthim.
Ju lutna vëllezër, ashtu ata që dojnë më kiq, nuk kam drejt të kiqet askush në emision, përpos atyre që dëshirojnë të japin një sumë të bukur më të madhe që të jetë si nxitje, miqtë dashur. Andaj kërkojmë falje nëse nuk ju kiqim. Kërkojmë falje nëse nuk ju kiqim. Ti përshëndes me njërë sponsorët e misionit tanë vikend të cilët i keme gjdo javë, Zoti Ruaj dhe Ishpërbevt, Homax, gjithë ka për shtëpin tua i Same, Turs, Umre dhe Hajj, Limi Garaje, Limi Paloksen, Pizzeria Shkupi Qareçane, Hamza Doner, Burger Nan, Zoti Ishpërbevt, Zoti Ruaj. Vazhdojmë i gjithashur me emisionin tonë ku bëjmë akcion të grumbullojmë të holla për motrën tonë cila pati një aksident të dje në Prishtinë ku u shkel dhe janë mbytur në foshnjë dhe ajo është në gjendje kritike. Duhet t'i nënshërohet një operacionit jashtë vendit, më saktë në Turqi, operacion i cili kushton mijëra evra. Atëherë gjithë bashkarisht kush sa ka mundësi, ata që dëshirojnë kesh na japin edhe pare, në Maqedoni që kanë, mundën me na thirrë prej mas emisionit do ta lëm numrin, ndërsa ata që dëshirojnë kesh t'i japin familjes në Kosovë, pas emisionit në profilin tim do ta dërgoj numrin e tij dhe do ta thirrni direkt familjen, burin e motrës ton, edhe do ta thirrni direkt Laurentin. Domethënë pas emisionit do t'i keni numrin tim në profil dhe numrin e Laurentit kushdo në Kosovë, kushdo këtu. Ndërsa për Shqipëri do ta kemi Xhamin Dine Hoxha ose Hoxhën Ahmet Kalaja, i cili do t'na përkro atje. E kemi atë disa aktivista, të cilët edhe atje mundeni me dërgu të holla në Shqipëri, kush është Shqipëri, te Xhamia Dine Hoxha, mund ta kërkon Kleon Jaupaj ose dikon prej kryesisë atij, që do ta merr përsipër me grumbullu të holla. Do të thonë Kosovë familjarët, në Maqedoni ne, ndërsa Sevdel Belorov se thotë te Marketi Plus i ke 50 euro. Shkruaj Marketi Plus, pastaj nesër shkojmë në Imona inshallah. Allah është problem Sevdel Vlaçko. Allah e nderoft. Do të thonë i kemi gjitha opsionet. Ndërsa ata që dërgojnë llogari bankare, e kemi llogari bankare direkt të familjarëve të thotë të kanë qitë dhe i dërgoni në ato emra që i dërgojmë na. Abdul Samet Ali është ai i cili inshallah taala e kemi plan programin ton. A këtë përgjigje në lajmë? O, gja, jo, vish. Këtë i qërë, më mjërë në përgjigje? E thirë. Jo, e sakt është, logaria bankare është e sakt, Vlaçko. O, është e sakt. E sakt është llogaria bankare, tja edhe njerë të dërgoj unë. Është e sakt, dhe vonë nuk ka këtu. E keni të njëtën llogari, edhe... Njëtën llogari e keni edhe të atëm Ramadani, edhe të familjarë të tyre të cëtë të kanë qitur këtë. Vazhdojmë për me aksionin të ta ndimojmë motrën tonë, cila është sprovuar keq, ku miqë dashur ju lutem në mënyrën më sinqert. Lutjet e tua të sinqerta ti keni sonte që Allahu ta lehtëson motrën tonë. Allahu t'i jep sabër familjarëve tyre dhe inshallah kjo sprov i afro te Allahu dhe inshallah kjo sprov ju jep edhe më shumë begati në dunjë e në ahiret, vëllezër dashur. Ana është sprov e rom, vëllezër dashur. Na nuk kemi sprovu, na vetë kemi pas nga jashtë edhe sa jemi mërzitë. Pak se që bërë fjallë për një njeri, për një motër muslimane, për një motër të ndershme cila dukes në rrugën e vetë, edhe aksidentalisht, ka deri Zotit, gjanë që nuk ke kuj hikë. Në ndaj vëzër dashu lutem, të jemi më të saktë. Ja unë për dërgoj, për bank, për kretë që ka është, kjo është pra jo. Se për këtë bankës, ja e bona komendit tim PIN, ku do të keni ati, non stop do të keni ati. Okej. Okay.
Andaj vlezë dhe dafë që të adini se për momentin sa to le kemi të bu komision. Vlezë dhe dafë i kemi 2.300 euro dhe 700 frank. Do më në thonë për momentin, elhamdulillah, Allah ishë për vlefë, mirë po, është një sumë shumë e vogël, krasim ata që ka na me ndojmë takë të bëjmë. Po shpesum që Allah u vëzgjullat du të dërgojë bereqet, edhe inshë Allah ta'ala do t'i arimi që limi që bashkarisht. Në më dhëmë këta të hollë është ka përpërmemi, është ka i premtu këtu live, nërsa ju që ka dërgojnë ne pa e ditë, është që tërma betë njësë dashu. Dhe zë dashu këtë fali, po më thoni me kishë dikan, e kemi e këtë program të filluar me plan program, dhe të ta qenë plan programin ashtu si e kemi. Andaj nuk dojshë, nuk dukë dëshërëm të aprishim plan programin, ju kuptojmë juve këshillat të juve të arta, mirë po e kemi shumë me plan program, dhe ta qemi për programin tonë, dhe zëdashur. Nuk kemi me PayPal a mërë. Nuk kemi PayPal, në dukët, sa e di unë s'kan. Vazhdojmë pra mi qëdashur me emisionin tonë, ku e dini gjithë për shka bërës fjallë mi qëdashur, andaj mungon vetëm se guximi që të fillojmë bismillah, ku janë ato burra që e sosin kënë punë, me shkurt kohë. Faton Azizi 100 franga. Faton Azizi 100 franga. Original emri Faton Azizi, ja? Faton Azizi 100 franga. Ka dikush në një për burrave që kyqet në mision dhe thotë unë i jap qikash 1000 euro. Si këti pizze e gjithë Allah, të li e i mërë të këshmi të kupin Gjermani në kasë. Vazhdojmë pra me misionin ton. Se vdje peci agjia në Kosovë, ku mi dërgu? Pas e misionit do të dërgojmë numërin e telefonit të familjarëve, ku mundeni direkt të familjarët të dërgoni të holla me knatësi, ta ta komunikoni direkt bashkëshortin e të sprovuarës, dhe atje do të keni. Rajana Begolde ka dërguar një hadith i cili ja vlen ta lexohet, ku i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë, kush ja largon një muslimanin një breng, Allahu do t'ja largojë për këtë një breng prej brengave të ditës së gjykimit. Andaj Allahu na bëftë. Albert Ramadani thot 50 nga Franca Meria thash kallzoj. Le ti dërgonte Abdul Samet Ali, vetëm këta 50 franka, nuk ka problem. Dërgoj e emrin Abdul Samet, shkruaj aty vllavit privat. Meria. Ermal Mullah do t'ja çojë. Po vllaçko do të shkruajmë privat, mirë po do të na pritish pas emisionit më sakt. Allah është problem, vlaun ton, me di me kërë, thot, Allah thot, nëse jemi sa të ka të hapërë, zi kjo është më e mirë, por nëse jemi ato fshërë, zi, kjo është, të këtë varfit, kjo është akoma më e mirë, për ju, Allah e në faltë, Allah e në dhe sinceritet, si nëzitje, isha Allah të ala. Arben, gashi, gashi, a mundesh privat me më kaldu, për shka të më kishë vlonë në emision, pasi që i kemi disa kushtet të këti emisionit, për atë arsye në falë, vlashko, e në të regoni bili privat të për shka të më kishë që kjo abë mi fjallu, nuk ka problem, pasi që nuk duham të lovithim emisionin, dhe insha Allah të ala, me lene Allah dhe Zilal, e kemi bo një plan program të këti emisionit, dhe ashtu të të qemë dhe një fundi, insha Allah të ala. Ata që duan të kyqen në mision, le të na tregojnë privat pse duan të kyqen, pasi që sonte nuk e kemi misionin me Ilahi ose me këndime ose majgare, po e kemi një mision shumë serioz ku po bëjmë tubimin e të hollave për motrën tonë e cila pati një aksident.
Muhammed Kuqi, ma jep një numrin e personit për vestën union. Muhammed Kuqi, 100 euro për t'i shkuj këtu, ndërsa për emrin pas emisionit do t'a japni sakt. Ju lutë në ju që premtoni të jemi të gatshëm pas emisionit ose nesër na kontaktoni që t'ju tregojmë se si t'i dërgoni. Andaj shpërndohen ju që ka jeni 800 veta, këtu 900 veta, shpërndohen emisionin sa më shumë dhe me lena Allah Dhulgjelal që t'i arrimi qëllimin ta grumbullojmë një shumë të bukur parash, pasi që është një rast urgent, një rast Iran. Nuk e di qëka është, nuk në regull do njerë banka dhe ka problem, shpesher din ta banka ta pasi që nga përvoja, nga praktika. Konton e keni ja këtu në komente kam lanë mi që dashur. Dhe zë dashur atërë sa jemi këtu gjithëto njerëzi, elhamdulillah. Apo bëmi bashkë vëllezër dashur që bashkarisht që arrim qëllimin të grumbullojmë një sum të caktuar ku do mundemi bashkarisht të ndihmojmë shpëndajnë emisionin mi që dashur dhe a jeni gati mi që dashur për sevap që gjithë të mami shkak që bashkarisht të arrim qëllimin të ndihmojmë këtë motër. Dhe që dërnjoni o gjithë thot kush është në ndihmën e ti, Allah do tjetë në ndihmën e ti. Kjo është hadith, pra Allah është përbleft për nëzitjen. Vëllezër dashur, ju lutna, ata që duan të kiqen emision, e kemi një regull, të kiqen vetëm ata që na përkrojnë, na ndihmojnë, ose dikush që do me dhonë një shumë të madhe, e kiqmi që me bën ditjen dhe të tjerëve. Andaj ju presim ish dashur, gjithë së bashku, tja dalim ish dashur. Zotë ishë problem gjithve. Qëfa puna? Një që franga azbi, nga një vla, falemilerit hoqë Bezhe Dërnjan, shkuj një Bezhe Dërnjan, një hoqë. Shofë këtu shumë mesajë, mi që dashtu që kanë ardhur. Kërkoj falje pasi që jam këtu edhe në mesajë duke shofë që ka. Vazhdojmë pra mi që dashur, atëra mundemi këtë bashkë tjarim qëllimit sonte të bëjmë një tubim të bukur mi që dashur, pasi që për momentin i kemi afërzisht 3.000 euro, ndërsa këtu jemi 1.000 veta, 1.100, 1.200 veta, si ku mi bazohen ka 3 euro kret. Gjitha kemi mundësi mi që dashur, hapta si edhe fshehur e zi. A ka si burri që sot, po do me dhonë për rritë Allah Dhulgjelal. Shkruaj atë cifrën, nuk ka problem.
Muslimanët janë si një trup, nëse një pjesë e sëmurit të gjithë trupi e ndjen dhimbjen, thot Vildane Kurtoli me një hadith. Eli Hoxha, nimi franga. Meria vesh një emër në duhet. Eli Hoxha. Ta është do të dërgojë me emër me njerë. Një të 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 Eli Hoxha, tash da tërgona Abdul Samedi emrin me njerë, ku mund është me tërgun një me franga, Allah është për mleft. Ja pra, një buru le emrua, i cili i dha një mi franga, Zoti u ashtof, ta lezën të dashër o burra, Arjan shkalla ma t'jallë për motrën e tila mbra me shkeli një kamion e këni pa kredit në emision në dhe a marrë në ata i rizi plus 10 euro Allah është për blef lartë t'i gashë i thot 50 euro hadë dhe dashur ata që i kanë mundësit mishë dashur. Në vërtet ju lutem që të aktivoheni, pasi ju që i keni mundësit, e keni një shans shumë të bukur, me ndihmu dhe me përkra. Andar dhe zërdashur, mos kursteni dhe zërdashur, vallaj, paramendojni familjen juve, paramendojni motrën tane, paramendojni grujen tane, paramendojni fëmijën tanë. Kështu dush me paramendu, se muslimoni duhet me nda dhimbjen bashkë me muslimonin. Dersa gëzimin bashk, edhe gëzimin edhe dhimbjen. Andaj, nëse nuk e mormi na, Muhammed Kuqi thot edhe 200 euro. Allah është problem, Muhammed Kuqi të me thonë, po të ishënim, rafsh 300 euro. Allah është problem, Muhammed Kuqi. Buki, suma për atë motrë, nuk e dim sa ashtë, e di se sigurisht du të me shku atë 20-30 euro, do shta edhe ma shumë, pas ishën Turqi, vish kontrol me të morë, ki argjime, mos foli ma shumë. Ajo mërëna ditë rëdit dhe paketet e ka më u transferu në Turqi, një mjek familjar i tyre i cile ka vizitu motrën në shkruajt i parës dhe në tha se gjendja sa është kritike dhe urgentisht duhet të dërgohet në jashtë të vendin në Turqi, pasi që atje janë spitalit të specializuara edhe atje kushtojnë shumë vazën dashër. E ne të jemi të gatshëm, aja umbi foshnjën, ata umbi edhe këtë motrën. Ju lutë në vazën dashër, ju që kini mundësi, ju që s'kini mundësi, që një dhurë të Allah, që Allah të asheroj e ata dhe gjithë të sëmurës muslimanë. Nërsa jutë në juve që keni mundësiv dhe zëndashën mos kurseni. Pasi që bërë fjartë të nëshpëtojmë një jetë shkoj, një fosh, një shkoj. Ta përkrojmë për familje, një mërzinë, së mëna mi alargu. Mirë po bile ta përkrojmë që otë në kam. Allah ishë Allah asheron edhe që otë në kam o të rajona, po kuptonë. Se edhe pas intervenimit nuk e dim nga qka bëndë, ajo në fuqia Allah, qka do baraj. Mirë po ne atë epitetin njërëzor të mbrojmë, po kuptonë. Në falni nëse nuk di si shprehem. Farimani, Allah i dërov, vlaçko. Edhe Farimani si çdo projekt, edhe këtë projekt, 50 euro, Allah është problem në xhenet. Vlezë dashër edhe njerë, pra, ata që ka ka një tash. Emrat që duhet me dërgu vlezën dashur, në vestër në njërë monigram dhe ria, do t'i dërgojmë pas emisioni, do t'i ndajmë pasi që me një emër nuk mundemi me dërgu gjitha. Pasi që na blokojnë këta bankat, me drejt i kanë, ata do t'i zgedhim disa emëra, nërsa ata që duan direkt në japim pare nga vëqënia, do t'a kemi numërin e telefonit pas emisionit. Ata që duan direkt të japim të hola nga Kosova, do t'a kemi numërin e familjarit, Laurentit, direkt burit, të motrës së sprovuar. Nërsa ato që duan në Shqipëri, e kemi edhe Hoxhën Ahmet Kalajn dhe Dino Hoxha Xhamin atje, Kleonja Upa edhe plot vëllezër tjerë atje të cilët do ta marrim një kontakt tyre, do ta kemi numrin e tyre. Ata që duan direkt, do të vinë direkt. Ata që duan me bankë, kanë bankën këtu në koment. Nërsa ata që duan me Western Union, Monogram, nëpërmjet neve, ne do t'i zgjidhim disa emra dhe do t'i japim emrat. Kërkojmë falje. Edhe një herë pra. Do t'i abin numre, do t'i pas emisionit në profilin tim, do t'i dërgoj vlezër dashë. Po vla, Ori, Flame, Skenderej, do t'i abin numre bashkurtit, pas emisionit në këtë profil do t'a keni numri.
Po, më sadiku, jashtë rreziku të është mirë, po duhet pacientët të nështrohet operacionit jashtë vendit në Turqi. Apo kuptonë, sa janë nuk ka vdek, a janë gjalla, alhamdulillah, po qëllimi janë është që mos me lonë me dek, edhe pse na shpirtin si një mojmi, po ne ta monë mi se bohë, se bepin, që sa përkrami moralisht edhe ekonomikisht, që ku shkojnë në Turqi, sa kushtu operacionit që parët, dhe ato parët nuk jubni një shudashur. Ju që ka jepni, shdo cen që jepni, ajo shkon të Allahu direkt para se me mrit e dora jonë. Ju e mërë një sëvapin, dërsa nëse te pronë do një pare, nëse eventualisht ju me ndoni se mbledhë do një pare me e madhe, atërë musë më një më rakë se ajo ishkom për një pacient tjetër, për një motrë tjetër ose për një vëllat tjetër i cilë që s'mund. Ju e dini shumë mirë se një jemi shëqat, humanitare dhe mimi humanitet dhe kemi personalitet ku të holat nuk i kesh përdojim në asni cend dhe gjdo e hol shkon në vendin e vetë. Andaj ju, dinarin, centin, euron që e jepni, halo, pamri të na, shkon të Allah dhe gjelal, edhe ju e kryni, ju e meni shpërlimin juve, edhe këto pare, ja tak që i dërgoj njën i dhe Allah, këto pare, ne pa i morë shkon të Allah dhe gjelal dhe këtë se vape mërë një isha Allah tala. Andaj të gjithë bashkarisht dhe zëdashtër, mos të kurzem, po t'jemi t'gachëm që të ndimojmë. Për fatlumit, Allah është përbleft. Fatlumit, e cili erdhë në amanet e erdhë në vend. A ka ndonjë kush të së më i lezoj komentat të? Naim Krasnici. Rifet Arifi 100 frank. A që ki Prishtin Halim? Arifi 100 frank. Kërkëm falje pak. Se ka shumë mesazhe dhe ju lutna të shkruaj vetëm me ato që kontribuojnë, që mos të habit me misë dashur. Të jemi pak më fair dhe më korrekt, ju lutna vëllezër dashur. Po mundet me vestronion Alit Krasniqi do të dërgojmë një emër nëse je interesuar. Prishtina Halimi. 100 euro. Allah i shpërbleft. Një përgjigje gjatë çfarë sa ti ku. Një pyetje. Brëmë është të bërë përshën një ashtë rëziku, e ja, thash. E ka ndohë. Sadiku, ne kemi komunikuar direkt me familjarët e tyre edhe me burin e motrës e sprovuar dhe me lejnë e tyre kemi morë këtë iniciativë me raset sakra, dhe me thonë, takini parasive, dhe zëtë dashur. Unë sigurisht jam i sigur që edhe Laurenti nëse ka kohë në ndjek buri i motës e sprovuar. E ata e kisha kishë edhe në emision, nuk kishë pas problem. Sadiku, e morë përgjigjë në vlaçko. Vëllezër dashur, koha po kalon dhe ne jemi në emisionin ton ku sonte e kemi special një akcion humanitar për motrën ton të ndershme e cila u aksidentua dje ashtu dhe shtë zotë që sprovot e unë mi foshnim gjithë e kemi pa atë ngjarje atë tragjike që në ka befasu gjithve, në ka mërzit gjithve. Andaj, ne që i kemi kushtet të apmi një euro, të apmi një euro. Ashtu më kujtohet Hoxha Ramadani nga Tetova, Allah është përbleft, njëherë kur ju tha xhamatit vet në Zvicër, tha vëllezër të dashur, ju që keni të holla mos çajni, po ju që keni të holla ndihmoni. Edhe unë po i tham vetit edhe juve, ne që kemi mundësi pak të japmi diçka, të japmi parë, mase të kajmi, apo kupton? Se këtu nuk ka nevojë për lot ka nevojë ai që s'ka mundësi me ndihmu, edhe i çet dipi ka lot para Zotit, ato do të shëroje. Mirë, po ne që kemi mundësi, atërë të ndimojmë, vëllezër dashur. Kërkoj falë që më ikin komentet, mirë, po do njerë dhërë më sharu. Jo, i në të dhënë edhe në përgjigje. Adnan Nuhi thot 50 euro, Allah ishtë përbleft. Zotë ju apranov, vëllezër dashur. Sa Adnan? Prishtina Halimi 100 euro i shkujtë a parës, nëse janë 100 euro tjera, atërë qëtër më betë. Minire Morina thot 200 frank, ok, Minire do të tërgojmë emrin kume. Minire Morina, kume i dërgu të farë emri? Me qka do t'i dërgosh? Prishtin Halimi 100, qka do
Driton Recepi 50 euro. Vëzër doshë, për momentin e kemi afërsisht 3500 euro, nuk kemi të bua që sa kemi prit. Edhe pse kemi shumë njerëz këtu, elhamdulillah, nuk dyshoj, ne do të të bujmë atë sa ka shku Allahu dhe asë një cent ma shumë. Mirë, po i lutëm vëzër doshë, atër të fillojmë. Ne donim edhe më të madhë, mi që doshë, pasi që e di që këtu ka bura, edhe motra, edhe gra, të cilat e duan për vëzër tanë ata që e dojnë edhe për veti. Mahit BTC. Aleikum selam. 50 euro. Zoti shpërbleft. 100 franga Vachliardi Zara. Vachliardi Zara 100 franga thot. Edhe një herë ju ofrojm ish dashur ju që dërgoni të holla me Western Union Ria ose Monigram. Pas emisionit ose brenda emisionit do të komunikojnë vëllezër tanë dhe do të adurgojnë emrat me çfarë emra me dërgu. Ju që doni me konto, e keni llogari bankare këtu. Nërsa ju që do të dëshironi live të maqedonisë, më jepni mua direkt që të dërgoj, atër do e lo pas emisionit numrin tim telefonit. Ju që doni live direkt bashkëshortit të sprovuarve së motrës tonë familjes, në Kosovë keni familjarin direkt, mundi me shku mi aqtu, do të alam numrin e telefonit të ti, inshallah ta'ala. Dhe ju që të dëshironi në Shqipëri, e kemi ati xhamin Dine Hoxha ku do të dalojmë edhe një numër telefonit të tyre, të cilët do të na përkrojnë në këtë projekt. Shiqeri Sadiku 50. Nuk e di më kur shkon. Prishtina Alimi thot 100. Shiqeri Sadiku 50. Më shkon këtë. 50 që përshkym euro, s'ka lidhje shash. Arish nuk. Fata Hasani dhe gjithë ju që jeni kiqur vonë, ta dini që bënë fjallë për motrën tonë e cila mbra me pak gjithë në internet dhe u të merum që e shkeli kamioni dhe ja humbi foshnjën dhe ajo është në gjendje kritike. Ajo është jashtë i rrezikut për me vdekë, mirë po duhet pa tjetër ti nështrojt një operacioni jashtë vendit të Turqi, ku atjerë Turqi vlovesh, selam aleikum, ja bo, ti morin 5.000 euro. Edhe për ma shumë, atje kushton operacionet 20.000-30.000 euro. Edhe nëse e te përndo një cent, mos i gini gale vëzër dashur, pasi që ato pare shkojnë për një rast tjetër, të sëmur tjetër, ku përkrat një vlad dhe një motër që ka halë, plot kena sëmur të vladën dashur. Ari Shnoki, 500 euro. Allahu ju ndëroft, Ari Shnoki, 500 euro, do që kemi parasyve, në shkuoni pas emisionit të tërgojmë me qka doni të tërgojni të holat. Allah ishë përblevte, me tërgojni bankën, bankën e keni arëbin Shqipe këtu të Hasbi Ameti që kam tërgojë në mesaj. Dhe zëdashër, ta keni parasime që kush do me dhonë live, mundet të familja me shku në Kosovë, nuk ka problem, ajo është edhe më bukur, nuk bëjmë asë lodhe asë argjime. Kush do live të japë direkt në Maçni, më keni mua dhe ekipën time, shoqatën Bujaria, ku të gjithë na njihni, dhe ekipën e Gjerës që kemi këtu, dhe nuk ka problem, mundet edhe në përmjet neve të japë një live. Nërsa kush do shtronë në Shqipëri, atër do t'ju drejtoj të xhamia Dine Hoxha, ku shpesoj se ata e marrin këtë iniciativë dhe na përkrojnë në këtë projekt pa tjetër, pasi që janë të këti lojnë. Flutra, po ka shumë të nëjë komentët. Vazhdojmë pra më të temë që dashër. Që ka ndërku të hollë. Arish nuk ishë, Mohamed Kuqë, e që njëre. Arish nuk e këtë në përmjet bankës. Arish nuk e. Kë edhe 500 euro, Mohamed Kuqi. Vazhdojmë pra emisionin ton. Vëllezër të dashur, ju lutem në mënyrë më sinqert. Ata që kontribuojnë le të shkruajnë, pasi që tash për momentin kemi aktivitet. Dërsa lutit të juve le tjenë mas miti mes juve dhe Zotit që tjenë edhe të panuara isha Allah Ta'ala që mos ne dalashit në këtu reportari pasi që shumë mesajë për na ikin dhe kërkojmë falet e vëllezrit tonë që nuk mundemi. Mohamed Kuqi thot edhe 500 euro,
Mamet Kuçi, Zoti ua pranoh, vlaj, dashur, ja pra dhe një 500 euro nga vlaj, on Mamet Kuçi, i cili parës i ka dhon 300, tashe dhe 500, 800 për i ban, Allah ua pranoh, vlaj, i dashur Mamet, ju që bëjmë një ka 100, ka 1000, ka 5000, gjdo kush me sëvapin e vetë, me mosin e vetë, vlezër dhe dashur, mos të kursejmë që dashur, kush sa ka mundësi, bismillah, ju që i kini punë, mi që dashur, ju që i kini kush, mi që dashur, atëre, bismillah, thun një odhë blemi, shtona gjimë, mos e ngoni shetani, mos e ngoni djali, pasi që këto pare, shkojmë direkt për motrën tonë, dhe nëse të projnë, shkojmë për një vla, ose për një motrë tjetër që është smund, andaj mos kurseni, e kemi shansën që ta përkrami këtë familje, e cila është e prekur shumë rëndë, e ka humbur një foshnje, dhe e kena një motrë e cila është në spital, dhe e ka hutu këtë familjen, edhe familja duhet me që në spital, Turqi, mos ta ketë e bile familja dhe ketë dertin që kumi gjithë parët, po natë bomi shkak, mi që dashur që ta përkruaj vlazën dashur këtë familje, që bile ketë breng tja hek mina, që shkoj me pare njëri, që kese 23.000 euro, 14.000 sa i duen, edhe shkona tjetë që ka duhet me bone të boje, na i morë mi se bepet mi që dashur, po si që Allah është aj që garanton shërimin, aj që jep jetë dhe vdekje, nas mune mu përzin punë në Allah, mirë po ne të regojmë njerëzi lëk mi që dashur, dhe çka mujna me bona, na mujna me të butë holla bashkarisht këtu, edhe me atue familjarit mi thonë, bërë vla, ti këtë brengë, mi lëmës e kije, çka të të thënë doktor, që ti kije, andaj ta marmi këta në lëkurën tonë, timi lëkurën ati pak, edhe ta shohë mi këtë ma sakt sa ranësht. E kini pa videon gjitha të merë, familje e të meru me komplet, edhe pse Allah dhul gjelar ju ka dhënë sabër, Allah i forcov, mirë po, para më dhe ti tishtë vendin ati. Shashtaj gali që i shkrif mija, gali që ati shku e gruja, edhe pas gali dhe shashtë në spital në Turqi që ka me bon, po kjo atë tur për neve, ne duhet bashkarish gjithë, ketë gali që ka mujna mja hek, mja hekmi, nga tjera të gali se mja hekmi, ma që këtë gali mujna mja hek, po se që elhamdullahi Allah dhu gjullar në kanë deru, gjithë kush i ka 1 euro, 2 euro, 5 euro, e ju që kini ma shumë, jepni edhe ma shumë, se vallaj biloj që të pare, që ka jepni alle pare të na, vetëm se shkojnë të Allah dhu gjullar. Kur ke fali, vla. Vlaçko, Vicki, Avdiu, Ferati, ato të provojnë Turqi, ashtu si që kam fa mjekët, por nëse o nevojë edhe në Gjermani, nëse o nevojë edhe në Greqi, ati ku mendojmë që është ma mirë, atë të të qenë ato, e din shumë mirë, sikur për familje në veri, vlazën dashur. Në më thonë, sigurisht se Turqia, kone fundit, ka përparu me spitale, edhe ka disa spitale që i ka Turqia, që si ka asë një vend tjetër. Andaj, para të ashtu e dhe vlazën dashur, disa krasni që ja, në shkut privat në Kaldu, pse to mu kishë në mision, vlazën dashur, edhe nuk ka problem do të kyqim. Mirë po të dimi për shka të mu kyqë, pasë që ne e kemi bo një regull këtu, që mos me kyqë gjdo kënd, për post që ka e kemi një plan program, dhe do të qemi plan program dhe zëtë dashur. Shë qërë së diko. Kemi shumë mesaje që nuk mujmë i këthi tashmë i mishë dashur, kërkoj falje, pas emisioni do të mundohem që me gjithë të jemi korekt dhe i drejt në mesajet. Pas e që... Fata Hasani nuk është në rezik, po e ka pa tjetër me shku në intervenim që me bo operacione. Lëzër dashur ata që... kanë shumë polemika, nuk ka nevojë me bo polemika këtu mi dashur, pasi që mas parë herë ne këtu jemi në emision dhe mi që dashur, këtu emision është emision serios për momentin dhe ne jemi personalitete serioze që na njohin gjithë bota dhe këtë aksione kemi filluar me lejen e familjarëve ku i kemi pyet, kemi dëshirë një përkrasa, kemi mundësi, ata na ka dhonë leje, andaj ata që kanë besim dhe sinceritet mund të na përkrojnë, ndërsa ata që shajnë mos i ngusni, le të shajnë pasi që ne nuk du të mirëmi me ta, pasi që Allah na ka begatuar me një punë më të madhe që me përkrani motrën tonë, një gjë e cila mund të ndodhë nesër për neve. Andaj vëllezër dashur, ne mos të mirëmi me komente, po të mirëmi me kontribut. Vëllezër dashur, nuk ka nevojë t'ju kthejmë komentet ata që na shohin, pasi që ata
shajnë me matë mendimin e vetë, ashtë të dobet, Allah inshallah ju uzon, Allah inshallah ju jepë gjithat mire të datë që ata që në shajnë. Shkruj që këti vla. O bloku, këj laptopi vla, që ka me vla? Ise mbreza vla i këtu këshira, se më duke të është të zamija këto me shku duke shposht. Po, Rafiz Iseni. Rafiz Iseni? Mbreza. A mund të me më shkrujt e më? Shkrujt e ati. Që ka? Rafiz. E ka bërë. Rafiz Iseni, Mbreza. I kam shkrujt vla, thuj në të më të më. Nuk ka nevojë vëllezër dashur, pasi që e kemi edhe numrin e telefonit të familjarëve. Mirë po, tash me e bo me e morë numrin, do të me e mshirë këtë programin, të smirë me e morë numrin për momentin. Kërkoj falje. Vëllezër dashur, këtë emision e kemi për miqë tanë, dashamirë tanë që në njojnë. Në ne nuk ka nevojë të bëjmë shumë komplikime. A i shkrujt e vlog ti? I shkrujt, apo në të marrë përnoj mesaj. Allah shpërblet të gjithë dashamirët. Vëllezër dashur, gjithë ata që kanë pyetje rreth familjes dhe rreth motrës, le të më shkruajnë privat, do t'ua dërgoj direkt numrin e telefonit dhe do t'i thirrni familjarët, nuk ka problem. Shamia Porosi e shlen. Ja pra, Shamia Porosi e ka shklu numrin e motrës. Të shofë një ta bëj. Bëjtë më nëjëzë. Shamia Porosi e ka që dërgu numërin. Mere qatë numër lëshej edhe ti. Me gjithë kontot bankës lëshej, më fund numëri familjarë edhe ta bëjtë pintoni. Lëzër dashur, tash do të dërgojmë edhe numërin e familjarëve, të thëtë ne kanë dhona ta. Betula e lezi, Hamza Doner, Allah ishë përblevë me 100 euro. Zotë ju ishë përblevë. Shalat e Zotë janë shumë. E, këtire qatë numër a është një numër i familjarëve, se të këshirë prave. Se më në kam këtë numër i po. Që shka në numër?
Vazhdojmë pra miqdashur, le të shkruajnë, le të komentojnë vetëm ata që duan të kontribuojnë miqdashur, e ata që kanë diçka pyetje më gjansisht e kanë numrin e familjarit që do të kërkojmë tash më njëherë. Nëse ata që na shajnë mos u merrni me ta pasi që vazhdojmë pra miqdashur. Ju lutëm numërin e sakt ta dërgoni. Arbenita Hoti Ademi, a është numri i saktë, mos bëjmë dënë gabim motor. A është kënë numër? Arbenita që kanë qëmë? Nuk të më qëtë. Hymi, komplet, ja. Plus 377 ose 33 Shkoba të Xhamia Abdulkadir. Qire qatë numër mërë në njerë, për ma hazër, shkry qatë një flejtë. Dhe vla e kini vla ati poshtë, dhe lë këshire mërë e do pare. Që, zëri, përse, përmini. Qire shku më qatë numër, përse ne ka bëjnë shkri. Pas ka i burë vetë, duke të në mërë. Arë, azve, se ka që ka i burë vetë, në mërë të lidhe. Vazhdojmë pra miqdashur. Koçit, laptop. Vlezës dashur, atërë ne presim edhe pak kontribuës që që arrim qëllimin që bashkarisht të ndihmojmë motrën tonë. E kemi një mesazh anonim, një vëlla nga Shkupi i cili thotë ja 500 euro, Allah i shpërbleft. I kemi edhe disa mesazhe që nuk mund të lexoj pasi që nëse i lexoj mesazhet do të më ndalen. Do të më ndalen emisionin kur ke falje. Që nuk mund të lexoj mesazhet që i kam këtu në WhatsApp. Kemi disa vëllezër që më kanë shkruajtur boll privat, që më kanë thonë japin pare. Që doin me kon anonima. Edhe ata do t'i cekim ish Allah Ta'ala me emisionet tjera.
Me meta demi vlo, ti mundesh me shku me flet, vlo, që ka ime nuk ka problem, pasi që ne jemi shoqata monitore, edhe ki Facebook një është profil ime personal, edhe mua të punje në taj bo, që ka i të thonë ti vlo, qko. Vazhdo pra miqtë dashur. Vllavit anonim, Allah është problem, inshallah të lëdhe. Edhe 50 euro i pagonin Ismet, Berberi. Këta parën erdhën tash, do më tonë që ka nërë vërni tukër këtë fali, që së mëjmë ja u këthi mesajët miqtë dashur. Pasë që mështë vërtet jemi të angazhum këtu edhe nuk mëjna me më kur gjenjë. Hadër dhe zëzashur, bismillah dhe pak, kemi mision, ku ju lutëm. Zotë ishë problem vlazni që përkudesen, për në përkrojen, hap të asë i dhe fshe o vlazi. Allah ishë problem. Kërkë falë që nuk muna mi u këthi mesajë gjithë dhe për momentin, pasi që më të vërtet, po frigona më sta unë bëjë misionin. Thirë o gjënë sa do lata e më në nësakt, e kishën. Thirë veç dhe të rrgoj mesaj. Se të shobim më të bëmë dhe një gabi. Nuk është asë njërë në pistër është me kajtë. Zorim me lova në edhimi, shumë mirë, Allah është për bleft. Ne... Ne dërgo thuaj numërin e sakt. Thyrë të kam pikjerë vë aty. Dhe ta shërë mesaj me njerë. Dhe zërdoshë vazhdojmë pra me akcionin për motrën tonë, e cila pati një aksident të rëndë, ke humbi fosh një mbramë, dhe familja ti është e të meruar, dhe ka nevoj për përkajën tonë. Mesaj të nësë më shpejtë. Allah të mirë. Edhe njerë, ne epni se së më tomi për telefoni. Salamu alaikum, Allah të mirë. Ta është edhe njerë, du të shkujem numërën e familjarëve të sakt, pasi që unë e kam telefon mirë, po nuk mujmë e lipë, mos me nalë emisionin. Dhe zërdashër një lajmë i bukur nga grupi Audio Nur, të cilët vëllezrit po bëjnë, po të bëjnë të holla, dhe elhamdulillah ata vetëm se i kanë tubuar 12.700 euro. Allah ishë përbleft këtë grup dhe se datë rushitin me se e shof i cili e ka morë këtë iniciativ me Viber dhe elhamdulillah dhe 12.700 euro këtu që kanë ardhë, Allah ishë përbleft e gjdo kush ma të vetëm përmënohet me tubu mi gjithashë andaj unë e di 100% që të holat do të tubuon sa duhet atje
Mirë po, ne a do të jemi pjesë e këtij sevapi. Alhamdulillah, unë ju këmë thonë një milioner mi që dashur, pasi që nuk jemi vetëm ne që ka jemi me të njërës humanista, humanista në ndimues, a disa ka këtu të na të ju që ndimuen fshehu arazi, që na nuk i njohë miq, që ndreshin qindra shtëpia e qindra banesa. Andaj, ki popu se her ka pas bura, alhamdulillah që i kena, plot të njohur edhe plot të panjohur. Allah i rujti inshallah këta burra. E posa qërisht roli kryesor, jeni ju mi shudashur, ju që me pasurin e juve, mundoni sa të keni mundësi me dhonë me ndimu. A qenë ka qenë më burë? 3-3-7. Ja. Okej. Ne tani, mi shudashur, të shkujmë numërin e burit të motrës e sprovuar direkt. Në pa në globi shpinti, ose gjente, komentin të. Vazhdojmë pra me misionin ton. Okej, tash komentin tim du t'a largoj dhe du t'a bëj pin komentin e vllaut Abdul Samedit, pasi që e keni edhe numrin e familjarit, miqdashur. E keni edhe numrin e familjarit, numrin e burit të motrës së sprovuar direkt, vëllezër dashur. Te Abdul Samedi vlla. Ja, pra, ki është komenti, Abdul Samedi që të vojpin. Abdul Samed Ali është pra aktivisti jon, dhe ja, komentin e ti e bon pin. Dhe tani e keni edhe numrin e familjarit, numrin e Laurentit. Në fakt, Laurenti është buri i motrës të sprovuar, në fakt, buri, babi, i cili humbi fëmijën dje në aksident. E keni edhe numrin këtu mishudashur të telefonit të Abdul Samed Ali, këtu që e kemi bon mesazhin pin. Numri i burit i cili është 0493378818. E keni mishë dashur ati numrin. Andaj mishë dashur, ju që ka jeni Shkupian dhe që ka i kemi miq, ju lutem na përkrani direkt numrin e telefonit, do ta keni pas emisionit sakt, numrin tim për Maqedoni, numrin e familjes në Kosovë dhe një numër të Shqipërisë, ose edhe ndonjë numër të Preshevës, do të shohim kontë ta bëjmë atje për Preshevë, ku bashkërisht ta ndihmojmë këtë motor dhe këtë familje. Andaj vëllezër dashur, hoxha s'ta kthej. Vazhdojmë i qëdashur. Ori Flame Skenderaj e ke numrin të Abdul Samed Ali, këtu që e kemi pinë këtë mesaj. Andaj, mi qëdashur në përkrani, kush sa ka mundësi. Vazhdojmë pra miqdashur, ku presim nga ju, kush sa do të ndihmon. Ju lutë na miqdashur, mos e mërnim ato që shkuen, ata që shojnë, ata që kritikojnë, nuk kanë drejt edhe ata gjinohat, qatë punë e kanë. Se cili e ban punën e vetë, na bëjnë e punën tonë, andaj Allah ju zoftë ata qka. O, vëllu sa me të dërgoja, vëllu numërin këti. O, vëllu dërgoja, kusha të e dy, vëllu dërgoja. Shkruja edhe një mesaj shonqës? Me gjithë? Pa. Ska nevoj, le të ofendojmë dhe, prash, nuk do të mirëmi me ta.
Ljubinja po šest, što mene paš koji kaže, svoje ste nad mene. Po spomlini me për do të blokin, unë du me bloku njerin të shkuj komente, hik njeri, shkën tërma. Jo lut në mos më merrni me komente edhe me ata që ka shojnë. Unë e mirë në këtu me ata që ka shojnë edhe mos më merrni, le të shkujnë ata që dojnë me kontribu vëzërdashur, se në mesin tonë kemi këtu burat që dojnë me kontribu. Atër bismila vëzërdashur, a ka dikush që i ka kushtet mirë, i ka muzit mirë dhe do me kontribu, bërë mburnoni vëzërdashur e keni shansin sonte me përkakët familje. Që mos këtë ajo dertë që deri nesër mas nesër a i gjitha parët as i gjitha parët. Andaj vlezër dashur, ne këtë aktivit që këmi nisë, inshallah lojnë e bereqet, shpërdojnë emisionin edhe pak kam betur ko, shpërdojnë emisionin dhe bismillah urdhënoni. Urdhënoni kush është këtu që do me ndimu. Ata që ka shojnë që e hon ka një bëkli edhe ban luti për ta Allah urzofte, dhe nuk shanë për ignorantës, nuk shanë prej. Mosu merni me ta, ata janë ignorant, ata kanë nevoj për doa tona. Dhe do vëzër të tonë s'ka nevoj me va repliktu, komendit. Nuk ka nevoj me va replika ju, vëzër dashur, a dëni me përkra motrën, a dëni me përkra zulumin tash. Se ne flisin edhe emisionin, s'ka nevoj me mullot ma të flisin. Vlezër dashur, ju lutem, le të komentojmë vetëm ata që duan mena për krah. Atëherë vazhdojmë me të hollat, miq dashur. Hajde, ku kemi me, miq dashur. Bismillah. Hajde, ata që kanë mundësi më dhon, kush sa jep. Vazhdojmë, afërsisht sa të holla e kemi mbledh për momentin. Edhe këtu të njëf një live se kena. Që kanë orë të derën e kanë prunë. 300 euro e kemi këtu, që ne kanë dhënë direkt, vllaznit kanë ardhën, para banitës këtu ne kanë dhënë, Allah ishë probleme gjenet. Hadë tash vëllezër dashur, kush është ai burr që jep 1000 euro, kush është ai burr që jep 500 euro, kush është ai motor që jep 800 euro, kush ta ka mundësi, vëllezër dashur, ju që keni mundësi, atëherë bismillah, urdhoni vëllezër dashur, e keni shansën. Oriflame 250 euro, thotë dhe nesra. Ok, vlo, e ki numërin e telefonit direkt shkon të familjarët. Ramadan, Ramadan, Albert, edhe ti të dërgëm numërin e personit, tash me njerë vlo, vjona, blësa me diktur të dërgëm numërin e personit. Le të shkujmë vetëm ato që japim pare, mi shëtashur këfalje. Fëthënje e madhë thot kush meri mbushje e dora e kush jepi mbushje e zemra, mbushje e zemra duke dhanë. Allah është përblevë të lorim me lovën i të li jepë të këshiva të bukura. Ja pra Abdul Samedi për të rëgone dhe numërin e burit, të direkt familjarit, burit nga Kosova, kërgojnë falit që përjapi i numërin, mirë përjapi i numërin direkt, që mos keni fije dyshimi. Ju që dëni me kontribun Kosova e keni numërin direkt. Abdul Samed Ali për dërgo numrin është direkt vlau lon Jon Laurent Gashi, ku mund të komunikoni, inshallah ai do të gjej kombi u përgjigjë ti dhe juve. Ramadan Neziri, vlau i dashur, për çka do mu kish, na shkruaj privat, për çka do mu kish, ta dim çka do mu kish, vlau. Vazhdojmë pra. Aleikum selam, do të kam problem me rjetin. Hoxha më të kala, pas ka problem me rjetin, s'më nuk më kyç për momentin. Inshallah nëse gjen kohë. Allah është përbleft. Po vlo, Ramadan, numri Laurentit që ki vlave Abdul Samedi o e bëgjithve. Andaj vlezër dashur, kusa ka mështi urnoni vlo. Jeton abazi vlo.
Allah është problem gjithë ata që ndimojnë anonim. Nga Shqipria, pe xhamia Dine Hoxha, lyhet pe Hoxhën Ahmet Kalajën ose Kleon Jaupaj, që i kemi atë e vlezit dhe ata do të udhëzojnë. Po mundohem që edhe mesajët tua kthej sa ka mundësi. 2750 frank. Vazhdojmë pra me misioni. Sa pare? 2750 frank dhe 4340 euro. Vazhdojmë pra momentin 4340 euro dhe 2750 frank. Abdul Samet me mor iniciativë me gjithë disa emra, hazër. Kujna? Stima Sarajës. Alo, mirë kam e ta. Jo, pa, jo. Se kam e dhonë në mesajë që më kanë shkrujtë, pëta? Masë e misionit, në shëllë i kontaktojmë kejtë. Vazhdojmë për me emisionin me qëndashur, ku po mundohem edhe mesajët të akthej ku mundëm nga anë e laptopit. Kërkën falje që dikun asë muna mja, qka ka kina sër 5 diti, qka ma puna këti, pa ja asë nuk di me falje, pëse po rokni me ta, nëse di. Së rokni me ta, sa i gjina, është e shef që di me falje njëri. A, ne, për jap një blok, edhe këtë blok e ka pi juve, mi që të ashe, se mos kështë i adhon, se djali. Ori flamës kërë dhe, edhe ne kemë bledhë një përshenjë vla, tash do motra, me shenun, nesra, ja apim bashkëshorëtis së motës, jam, si jam vla, a dje, me dimen Allah të i ndëmëj motës. Okej, okay, vla, ala ma bukur, mi a qu direkt, ajo edhe me bukur, vla, elhamdulillah. Mire, lezove. Që më ka shkrujt? Dërsa përnë për e shef, për me përsi për vlavion Arben Shaini, i cili thot me dërgu të Bioshop Medina. Për për shef, muni me dërgu të Bioshop Medina. Vazhdojmë me qëndashur, gjithë ju që keni mundësi, shpërndajnë edhe njërë emisionin. Po mundohemi që bashkarisht të rinjë, e se më dhëmë për vlahënë dhe më mëmi dhëmë në Kosovë, e përdojmë e dimu, ama unë e thira zotri ta ulanë të gashi, po se hapë të rinjë, në kam mundësi, ju me të regu se ku me i dërgu ato pare që me... Lipët bitanina dërgu e numërin e telefonit. Dita Nina. Ta dërgëm në një bashkëshorti direkt dhe komunikoni me ta.
Ti tani me ja dhash nëndë. E kemi numër e gjithë llogaritë të Abdul Samed Ali dhe numër e telefonit të pasportit, ata janë numër sakt që i kemi ne. Ndërsa për tjerët nuk kemi konfirmime. Andaj, gjithë llogaritë që dërgojmë ne, na gjithë llogaritë dërgoni, pra është gjithë llogaria dyrek e familjarëve të tyre. Vazhdojmë pra me emisionin të dashur. Vazhdojmë pra me emisionin ton. Nga banka që kanë që vlezët në e të dërgën argumentet Allah ishë për bleft. Ju lutë në vazhdojmë i lidhoni komentet dhe këshirë me kujnë nga qëshina. Pasë që unë pomundojmë që Zotë është problem, gjithë që na përkrani, pasi që kam shumë mesajët të palezuara dhe përmundohem që në vetëm se përjapi e emrin e jetën a bazit. Për cilë një komentet, dhe zërdashur, më shkonde një qka. Dhe zërdashur, atëra kasi i burat që kanë metë, që i kanë kushtet mirë dhe kanë dëshirë të na përkrajnë në këtë projekt. Kadri muftiu bën fjalë për motrën tonë e cila pat një aksident ku e humbi foshnjën që e pa në video krejt. Amen, amen, faleminderit për gjithë që keni tash. Unë për momentin po flas edhe me të sprovuarin burin e vet, Laurentin, ku i tregova se për jap numrin e ti. Dojmë në tjerë. Kadri muftiu e ke te Abdul Samed Ali që e kalon ati logarin bankare e ke ati, krejt. Tash edhe do ta pyes edhe tash do të më jap edhe
Se përkojnë, së përna e rrëpë telefonu kjo vlavi. Ki vlavi, buri i të shpërluarës motrës tonë nuk mund me e qelë telefoni mi që dashur, përshka kësa është në kujtë dhe sarit e gruja vetë atje, edhe është duke e përkroati. Tash do të na tregoj edhe gjendja si është e motrës tonë, buri vetë direkt. Sot fletë është, po mirë është, inshallah do zoti bëhet më mirë. Më thonë, nuk ka diçka rrezik për momentin, është mirë. Bani lutje vëllazë ndashën, pasi që lutja e ndryshon edhe kaderin. Ata ta keni parasysh, mish dash. Allah e shpërbleft. Po flasim direkt me pra me Laurentin me burin e vetë, me Facebook i cili gjeti kohët me këthe neve, edhe thot që mirë është, elhamdulillah, insha Allah, ta la zotit donë. Ju që dërgoni të hola me Vesërunion dhe që ju apë i memra ne ju këtu, kodin me dërgoni mua privat, prap njësej. Driton Sali, thot 100 euro, shkruaj dritonin. Nuk ta ka këthi vla se nuk i shkuin veç ti, i shkuin shumë veta, familjarët, shokët, dashamirët, të huajt, vëzit, muslimanët, anën, banë botës, i shkuin edhe e vetin, ja tash mu më përgjish, zote është problem që gjithi kohë mu përgjish dhe tha që për momentin është jashtë rreziku gryja ti, edhe isha Allah të ala presin mu më ma mirë edhe mi me e që jashtë vendit. Vazhdojmë pra mi që dashur, dhe i sërtjet nevoja dhe pak me misionin ton. Edhe vlaj Sultan Aziri, Allah është përbleft, ose sa me tur sponsor jon, jep 100 euro, Zoti është përbleft. Mos të rëmë edhe sponsorët tanë të cilët të ndimojnë këtë program, këtë emision. Sa me tur, Homax, Limi Garaje, Limi Palok Sen, Burger Non, Pizzeria Shkupi Çerçane dhe Hamza Doner, të cilët i kemi sponsor të që e mbajnë emisionin gjallë dhe në përkrajnë gati së vëzdo aktivitet, Allah ishë problem të ata donatorët dhe më mirësit dhe gjithë ekipin e tjere, realizues. Ku me i qu këtë 50 euro? Mund është me i qu me bank, motre e dashur, nëse donë me i qu me diçka tjetër, ata të të duhem një emën, bjemën, në shkuar privat. Ok, Laurenti, buri i saj, do me thonë buri i motës provume, po thot që nesër do të gjej ko me linë Allah të apë telefonat gjithë dhe ju në Kosovë që e keni marë numrin, e keni numrin të Abdul Samed Ali që e kemi dërgu, kjo është numri original i buri të vetë direkt, ku ju Kosovarët mund të athini direkt vlaun, edhe me shku ku është aje dhe me aqu parët nuk ka problem, ajo është bile dhe me mira, me bukura. Vazhdojmë pra me që dashur edhe pak kohë që mos filojmë edhe juve pasi që nesër është e hanë mirë, po rasti është urgent, andaj nëse ne reagojmë me që dashur për vëllezërit dhe motrat tona që kanë kriza kësi raste, atërë inshallah nesër neve në ndodhë kjo e gjëta një të gja. Jeta është me plës prova. Atërë edhe ne do të presë mindim do shtati dikujtë, Allah në mos në mosof kukuna me në ndodhë kjo. Mirë po jeta është me sprova. Andaj t'japim sot, përkërojmë sot, ndimojmë sot,
që nesër ta kemi ma let, që nesër Zul Gjelalit në ndimuje dhe neve. Abdul Samet Ali, e kemi aktivist joni cilë është me mua këtu, edhe gjdo gjë që ju dërgon ajo është e sakt, ta kini parasive. Kemi shumë mesazhe private të thonë nuk mund t'i lexoj që më kanë dërguar mesazhe, miqtë dashur. Më kanë dërguar mesazhe në Viber, në WhatsApp, kërkoj falje, nuk mund t'i lexoj, kanë premtuar disa vëllezër nga Shkupi plot, të thonë kanë dëshiruar të jenë anonima. Allah i shpërblyej në xhennet. Gjithë ata do t'i publikojmë ndoshta emisione tjetër, patjetër inshallah taala, si anonima. Edhe çdo send do t'tregohet, miqtë dashur, dhe do të dorëzohet ndershëm te familja. Vëllezër dashur, lutna në mënyrë më sinqert. Ajo kryesorja që do të më bëna, më bëna sonte në këtë mes të natës ku pranon lutjet, një lutje të sinqertë të Zotit madhërisëm, që Allahu t'ia ulëson kësaj familje këtë breng, pasi shumë është breng e madhe. Një foshnjë, një juvdiç, gruaja është e shkelur rond dhe është gjendje kritike. Duhet të nënshtrohet operacioni gjatë vendit. Familja e kanë këtë hall të madh, kanë pa me sy dhe këtë bota e kanë pa rastin. Andaj që Zoti t'u alargon brengën, t'u jep durim dhe t'u kompenzon me shumë të mira kësaj familje, po edhe gjithë familjeve tjera tona që i kemi të afërta shqiptare muslimane. Andaj vëllezër dashur, mos gruani sonte me vao lutje, edhe ata që i kanë punë të mirë dhe kanë kushte të mirë, ju lutem na shkoni privat ose na shkoni haptazi, që bashkërisht vëllezër dashur të arrijmë qëllimin. Mundeni me Western Union, me Monogram, mundeni me RIA. Mundin edhe me llogari bankare, ku e keni këtu llogarinë bankare te vllai Abdul Samet Ali, i cili e kalon këtu mesazhin dhe e kemi bllokuar mesazhin këtu sapo më po. Ha dhe vëllezër dashur, ju që keni mundësit, shkuni sa parë pjevni. E keni shansa, mi zhdashur, të përkrani këtë familje, familje, këtë motor e cila gjithve në ka ba me qarë rast i saj. Andaj, vëllezër zhdashur, ne që kemi mundësi të ndimojmë, t'i lomi lotë anë ashtë njerë, dhe të ndimojmë, dhe pastaj, gjithë shka bënë regullë, okej? Okay? Vazhdojmë për me emisionin tonë, shpërndajnë mi shqytasht emisionin, pas e që të vazhdojmë edhe pak që t'ja arrim qëllimin që... Emisionin vazhdojmë mi shqytashur. Dhe zashë nuk mujna mi lezdu gjitha komentet, pasi që përkina dhe problem me rjetin, me komentet e juve të shpeshta, edhe nuk po na ikin komente çka do të më lexu, duke u marrë me komente tjera çka s'do të më lexu, apo kupton? Kërkoj falje. Cili është ai 100 euro nuk e di vllai dashur, ta lexoj edhe një herë, ta shoh me kush. Dish një komente, të vazhën dashën, dish një komente. Kërkojnë fale, nëse ka pas në një koment me cifrë të madhe, le ta shkruaj edhe njerë, vazhën dashën, nuk ka turp me shku djerë komentin.
kemi pak edhe në rjetin problem. Dhe zë dashë është përdojnë emisionin pasi që në mesin tonë të kemi edhe misafirin cëllë të kemi paramenduar që nga fillim emisionit. Shpresëm që rëzë në nëzite me këshillët e ti të arta këtu. Vazhdojnë për emisionin tonë. Do na vishnë e zëngë, sërëm alikëm. Të presim në shalla me i vëndë të këshilat të arta për vlastin. Ne kemi filluar me aktivitetin, ashtu si që nga ke premtuar gjë. Dhe zërë dashër, në mesin tonë e kemi edhe hoxhën shumë të dashër, i cili ka ardhë enka në këtë kohë për të përshëndetur këtë publik të dashër, juve dhe vlezër dhe motra, edhe për të na folur rreth kësaj ngjarje, pasi që e rasti i vllau tonë në ka prek gjithëve, normalitikisht i ka prek gjithë muslimanët, e hoxha jon i madh Sadullah Bajrami ka ardhë special këtë kohë këtu në emision me neve. Andaj shpërndajnë emisionin edhe lutëm mos u merrni me komente të cilat kritikojnë, po ti ndëgjëm disa këshilla të harta dhe disa fjalë përkthëlese për familjen, të cilët janë të tragjikuara. Hoxha jon i dashur Sadullah Bajrami, mirë se erdha, Allah të nderoft. Bismillah. Të gjithë e njihni, të gjithë e njohim hoxhën e madh Sadullah Bajramin, i cili ka ardhur special për këtë familje të ndershme, për vllau ton Laurent Gashin, të cilin e kemi edhe xhamat tonin. Ka ardhur në këtë vend këtu në emisionin ton që me kënaqësi të Gzim Rexhepi. Bismillah, nesër 3500 euro inshallah. Ja, derin baba, ati vlavi në Prishtinë. Gzim Rexhepi thot 3500 euro, i jep, shkruje Gzim Rexhepi në vlajnë tonë nga Zvicra, i cili jep 3500 euro dhe baba i vetë, inshallah, të ala nesër do t'i zërgojë në Prishtinë deri direkt të familja. Vlezën dashur, si që në lemrova, këtu e kemi hoxhën e madhë Sadullah Bajramin, Allah e shpërblef që i ka nda kohë dhe ka në këtë kohë, në këtë mesnate, special për me në këshillu neve, me i dhonë për galet dhe familjes të thët e shojnë do shtanë për momentin këtë emision, po edhe juve që po ndimoni edhe me të regu pak rrëth vlerës të ndimës vlaut vlaut. Allah e shpërblef të hoxhë, bismillah urnan. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, rabbil alemin, wa salatu, wa salamu, ala ashrafil anbiya, i wal mursalin, wa ba'd. Pra fillimisht ne falemdrojmë Allahun Azzu o Gjell, i cili në ka bon pjesmaq të dinit të vetëm të pranuar të kaj. Gjithashtu, së pari lusim Allahun Azzu o Gjell që Allahu të në ban nga to besimtar që janë të knaqur me caktimin Allahut. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në hadithin e madh që të Gjibrilit alaihi salam, në mëson që të jemi nga ata të cilët besojmë në kaderin e caktimin Allahu, qofti ambel apo qofti ith, dhe s'ka dishim se të jesh i knaqen me caktimin Allahut është një ndër ibadetet më madhështore që Allahu Azza wa Jall e pëlqen dhe kërkon nga robërit e tij. E kur jemi këtë rast, s'ka dishim se pasi që jemi vlezër dhe musliman, e kemi ndi ne dhimbjen si që ndin thuaj se familjart e saj. Dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu familjarve së pari t'i stolis me sabër dhe durim, nga se më të sprovuarit kanë qenë të dashurit e Allahut Azza wa Jall. Dhe Allahu Azza wa Jall i sprovon njerëzve si pas besimit dhe vlerave të tyre. Dhe durimtarët janë ata të cilët të përgëzuar me Kurani Kerim, që thotë Allahu Azza wa Jall në Kurani Kerim, lanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashir as-sabirin alladhina idha asabat-hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Thotë Allahu Azza wa Jall, do t'ju sprovojm ditë juve me frikë, do t'ju sprovojmë me skambje, do t'ju sprovojmë gjithashtu me mungesën
apo me marrjen e dënjonit pe antarëve të familjes, krejt këto Allahu Azza wa Jall i ban që të jemi pjesëmarrës në mishdën e Allahut, që Allahu pas kësa i thot ata të cilës strehon, strehimore në besimit dhe thojnë jemi të Allahu dhe atë Allahu e kemi këthimin ton, thot u laike alejhim salavatu min rabbihim. Ato janë të lavdruarit të Allahut në qiell. Ato janë të përgazuarit të dashurit të zgjedhur të Allahut në qiell. U laike alejhim salavatu min rabbihim u rahme. A ka ma mirësi ma e madhe që të ti të përmenësh me emën të Allahu. Ti isprovuar si familjar, si prind, si bur, si antari familjes isprovuar, me gjitha ta në qiell i lavdruar. Gjithashtu më përshin rahmeti Allahu të azze o gjell, ata të cilët strehon në strehimorin e imanit. Pra çdo sprovë që e përjetojmë në këtë jetë, s'ka dyshim se besimtari ka një strehimore. S'ka strehimore më të mirë se sa strehimori Allahut. Nga se e din besimtari se nuk e godit njeriun diçka vetëm me caktimin Allahut. Dhe nuk i hik një musibetit vetëm me caktimin Allahut. Kjo ishte e para që ne të jemi durimtar, si që kanë qenë të parë tonë të cilët, kur us provoshin, thoshin, elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. E para, elhamdulillah, që Allahu nuk nas provoj më te përse mujmë të dëroj. E dita, elhamdulillah, që kur us provuam, na u kujtu Allahu dhe nuk e harruam. Dhe e treta, elhamdulillah, që as prova në trup, në dunjo, e nuk ash në din. Pra vlezër dhe motrë, sa njerëz janë të spruar në fenë, sa njerëz janë të spruar në më të qmuarën, më të mirën, e ne, elhamdulillah, edhe nëse janë spruovat, janë pastrim për ne, për familjarë tonë, pasarësit tanë. Ka se muslimoni nuk e godet një brengë, një mërzi, një galje, një dertë, po edhe një therë në kombë, vetëm se Allahu Azza wa Jall e pastron nga mëkatët dhe e gradon dhe lartëson. E dita gjithashtu jemi në sprovë vëllezër të ndershëm, mendoj dhe sprovën më të madhe kemi ne që jemi për rreth vëllezërve tanë. Për çka këse, si cëllin nga ne duhet ta konsideron atë motër si një bi tanin, duhet ta konsideron si një gru tanë, duhet ta konsideron si një bi tanë. Dhe Allahu Azza wa Jalla ta i sprovoj me një sprov dhe neve na sprovoj me njëjtën sprov një mënirë tjetër. Ku sot ata kanë nevoj për solidarizimin tonë, ku sot ata kanë nevoj së pari për lutjet tonë, ku sot ata kanë nevoj që dikush t'ja lehtëson sprovën dhe brengën. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se veprat më të mira, veprat më të dashura të Allahu Azza wa Jalla ashtë shtish gëzim në zemrën e besimtarit. Dhe thot pe Ameri sallallahu alaihi sallam, a i cili hek një breng një muslimanit në këtë dunjo, Allahu do t'ja heke brengët ati në këtë dunjo dhe në akhirat. A i që ashtë ndimën e vlau ti, vlezërve të ti në këtë dunjo, Allahu premton se a i do t'jetë në ndimën e tyre. Për këtë arsye vëllezër, nuk është dita dhe koha që ne të tregojmë kopraci, po të tregojmë bujari, që buron nga thelbësira e imanit dhe besimit, nga se sadakaja dhe lemosha është që i shëuan hidhrimin Allahut. Sadakaja dhe lemosha është ajo e cila bjen para se të bjerë në dorën e nevojtarit, të bjen në dorën Allahut. Dhe nëse e bjen dorën Allahut, Allahu e kultivon dhe e rrit e zmadhon. Pra atë jemi mirë njohës së pari me vllahun tonë Azbitherën, i cili me gjithë vullnet dhe propozim dhe dëshirë ka organizu këtë emision, dhe lusim Allahun Azza wa Jall që Allahu atë dhe ekipin e ti dhe shokët e ti të shpërblen me të mirat e ti në dunjo dhe në ahiret, që na i mundsoj dhe ja mundson juve të gjithë që këtë sadaka, këtë lëmosh të abartim, së pari që Allahu të jetë i kënaqur dhe të bjen në dorën e nevojtarve të sprovuarve.
Dhe kështu ishin të parë tonë, kur vishin nevojtarë dhe lipshin dhe kërkoshin, u gëzoshin pa mos dhe thoshin, mirë se na keni ardhë, o ju që po na i bartë një sevapët, të mirat na kiret pa shpenzime dhe pa pages. Pra Allah është përblev këta të cilët pa pages, po përpichen që nga ne të kultivojnë të nxjerrin sevapë dhe të na i bartin të kallahu azze o gjellë, ku Allahu Azza wa Jall ka premtu që Allahu do t'i shumë fishon. Pra mos e azgjesoni, mos e ignoroni pak, po kjo e pak të jetë halal, dhe të bjere në dorën e nevojtarve, që s'ka dishim se nëse sot ju e hekni, largoni një breng, nga vlezri tanë të sprovuar, Allahu Azza wa Jall ka premtu që brengat e juaja, që i përjetoni në këtë dunjo, Allahu do t'ja largon. Po brenga me e modhe është ditën kur do dalmi par Allahu të zogjel. E aj që largon një breng, një mërzi, një galje, një dert nga vlezrit, Allahu azogjel ka premtu. Që Allahu azogjel do t'ja largon brengat, mërzia dhe dertën ditën e kiametit. Atë shumë ka shku largë për nga meri Allahut, në qështjën e solidarizimit, në qështjën, e ngritjes që të veprojmë për të qertë, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Më e dashër për mu ashtë që të kri një nevoj nga një besimtar se sa të baj i t'i kaf në gjamin e për nga meri të Allahut, ku ne e dim të gjithë se vetëm një reqat në gjamin e për nga meri të Allahut e ka vlerën sa një mi reqat. Pasha Allahun, ata të cilët, jërë mos e bebë, që të hekin i breng nga vlezri tanë, e kanë se vapin më të madhë, se sa të qëndrojnë në gjamine për nga meri që Allahu alisem në i tikaf, në i badet. Kja është një i badet i rral, që nuk në vjen rasti për çdo dit. Para ta, wafi dhe like fel jetë në fesil mu të në fisu. Garoni, garoni me të mire, me bujari. Tregoni Allahu të zë o gjellë, ju që e doni gjennetin Allahu të. Ju që lakmoni që Allahu t'ja jape ma të shtrejtin, atëherë, jep në të për Allahun azze o gjellë dhe atë ma të shtrejtin që e posedoni. Se pasha Allahun, ndoshta shumë shpejt ki treg, kjo mënir, kjo mundësi ju mbyllët, para ta lumi ata të cilët e japin sot para se mu bo nesër. Allahu i shpërblev, nuk du të jem i tepërt, vetëm se lusë Allahun azze o gjellë që Allah, motrën tonë Allahu azze o gjellë sa më shpejt të shëron. Amin. Lusim Allahun azze o gjellë që Allah, rrugët e udhëtimit të shërimit Allahu t'i letëson. Amin. Lusim Allahun azze o gjellë që Allah t'a këthen gëzimin sërish në familjen e tyre. Në këtë dunjo, gjithashtu t'i gëzon me fmin që e kanë humbë në këtë dunjo, ku ka shku të Allahu të bamirësi, mbikëqirësi, ku ka premtu se aj, inshallah, do t'i pret prindrit familjart në dirë të gjennetit. Lusim Allahun azze wa xhel që Allahu i të shpërblej të gjithë, që keni gjetë kohë durim dhe keni kushtu rëndësi kësaj ngjarje, dhe lusim Allahun azze wa xhel që Allahu të na i fale mëkatat dhe të metit. Allah i shpërbleft. Amin, o zhe dashur, Allah i shpërbleft, o zhe sërla beromin, i cili me edha këto këshillat të arta, atërë ne, mishë dashur, të vazhdim edhe pak në emisionin, të të shojmë ku kemi mbet, ku jemi, që ishemi. Parët, gëzim Berisha Vlaçko, i premtoj 3500 franga, dërsa e pam edhe armaturës. Kush ka dhonë titur kush, e keni letër e tiket? Armaturës. Që i dhanë 1500 franga? 3500 euro që ke gëzim Recepi. Po, gëzim Recepi. Po. Dhe më thonë 500 euro ke në bank. Po. 200 euro të nalë ti ki, ka 100 euro frangi ki. Po, se... Që është të më dhe me shumë, me modër Muhamedi Kuqi, 500 euro. Po, e patëm edhe armaturës, ju lutëm edhe njerë ata që Derisa Hoxha foli, e ata që premtuan Derisa foli Hoxha, letë na shkujnë edhe njerë, me shqidashur, pasi që nuk mundëm të lezim mesajët për shkak se nuk deshëm të ndërpresim Hoxha me këshillat e ti të arta, ku shpesim që... 1.000 frank, Eli Hoxha. Eli Hoxha 1.000 frank i ka përmëtu, po e di me ata mirë, po... Ishte një vla armaturës. Letë nashkujnë edhe njerë sa pari, i da 1.500 frank më duket, për t'ja shkujnë me emrin sakt.
Dhe nuk do t'i lodhim edhe shumë, edhe disa minuta do ta mbajmë emisionin, nëse ka dikush tani më i dashur, po. Armatures Sulejmani, 1500 frank. Allah i shpërblej vllaçko, Allah i nderoft, po. Armatures Sulejmani se e pash parës me rënë sy mirë, po nuk mund të kthej përgjigje për shkak se hoxha i dashur na dha këshilla. Dhe selam aleikum, thot Vedat Truda, 100 euro. Vedat Truda 100 euro shkruani. A dhe vlezër dashur këshilla nga hoxha i dashur i ndëgjuam. E pam vlerën e sadakas, e pam çka do të thon, çka do të më bë vllau për vllaun, e motra për motrën. Dhe inshallah taala mos u merrni me komentet ata që kritikojnë dhe shohin pasi që edhe ata kanë punën e vet, na e kanë punën ton. Allah inshallah u zon ata. Ja pra kush kërkon numrin ton, ja hapni numrin ton, nuk ka problem. Në knatësi, atërë vëzë dashur, dhe i sajemi këtu me juve, bërëm bismillah, urnoni kush është tjetër, këtu që donë të jape, hapta si që të bëjnë ditje, edhe tjetër ma e bukur, ma e argumentuar. Urnoni vëzë dashur, jep një atë shkëtoni me dhe. Jo nuk prishpun, armaturës Sulejmani mund dhe me ndërgu direkt të familja, të Abdul Samet Ali i keni të dhonar dhe numrin e telefonit direkt të vlau tonë, të sprovuar burit të motrës, edhe më bukur mi dërgu direkt të familja. Pasi që e ban transferën free, pa të holla, apo kumëton. Vetëm se konë më likoni e këni numri e telefonit të Abdul Samet Ali, dhe dërgoni atë direkt. Nuk prish punë, armaturës Sulejmani është nacia jonë të dërgoni direkt të vendi, edhe më bukur në elesoni neve. Vazhdoj pra, mi qëtashtu dhe pak me emisionin tonë, Anuar Sumeja Dinoli, Anuar Sumeja Dinoli thot 50 euro, Omer Shaboni thot 50 euro. Allo ish problem. Abaz Mehmet, Hoxha Abaz Mehmeti i jep 2000 euro. Falendroj përzemërsisht edhe Hoxhën Abaz, Allah ish problem me xhenet atë dhe xhamatin e tij dhe përkrasit e tij të thotë gati se në çdo projekt po na përkrojnë. Para këtij projekti na përkran me 3200 euro mos gabofsha dhe tash Hoxha Abbas të jep 2000 euro për këtë rast, për këtë vllavë, për këtë motor dhe për këtë familje të ndershme. Andaj shkojmë Hoxhën Abbas 2000 euro, Allah i nderoft Hoxha, e donatorët tu Allah ish problem me xhenet tanat mirat. Ty dhe Taiba Tursit, respekte. Pa numër. Ju lutna nëse ka komente të këqija, mos u merrni me komente të këqija, pasi dikush e ka punën e vet për oceki, dikush e ka punën e vet me shoh, dikush e ka me kritiku, ndërsa ne ta krijm punën tonë, edhe ti mbledhni të holla çka duan dhe ta ndihmojmë familjen. Fundi nëse ato shohin, ne nuk e kemi mësues ata, po e kemi mësues pejgamberin e Islam, edhe të cilëve si çka ka mësuar profeti. Me thonë drejtën, me falendroj Allah që më ka dhënë sabër dhe çomet e tyre janë gëzim për mua. Shqirë më raport që ju arë puna me pësha dikush për Allah. E më kanë shoha për qef që e kom lip e tash për Zotë. Shuhin ju ba, alhamdulillah. Respekte për gjithë që pranishme që i kemi këtu. A ka dhe dikush qëtër që do me mos ta me riziku, si na shqiptarë të kena fjarën me riziku, jo me riziku, po mu knaqë. Arbenita Hoti Ademi po thotë edhe Hoxha Elvis Naçi me fondacionin Firdaus i ka dhuruar 5000 euro, e falenderojmë përzemërisht Hoxhën Elvis Naçin dhe fondacionin e tyre të cilët janë të pandalshëm, Allah i lutë, Allah i begoft. Respekte. Ju lutna mos u merrni me komente. Idris Hasanaj, vllaçko, për momentin ne tash do ta bëjmë një pasi që disa që kanë premtuar, ata nuk do t'i shkrim, do shta farë ose do t'i shkrim, për shkak se kanë premtuar direkt mjaqë u familjës. Po, do t'i rëgojmë gjitha këtu, e kemi këtu logaritësin i cila fërsi që do nga të rëgojë. Gzim Regepi i premtuaj 3500, armaturës i premtuaj 1500 frank, mirë po ta do t'i rëgojë direkt, po edhe gzimi edhe armaturës do t'i rëgojmë direkt të familja, të Laurenti, ku... Jo... David Fetoa 50 euro. Vlezër të dashër, kështu, nëse dike e kemi arru me lexu, ose ne jemi njerëz, edhe dikush mundet me gabu me e shkrujtën, atër ju pas emisionit, sot dhe nesër, na komunikoni dhe na tregoni që kemi arru me e shkrujt, dhe çdo cent ju do të lemrohet edhe në emision, po edhe inshallah o tala do të dërgohet në vend.
Gazan Kovac i bëhet fjallë për motrën që e shkeli kamioni dje dhe që e pa në Facebook krejt që e humbi fëmijën, ajo është në gjendje kritike dhe du t'i nëshrot një operacioni të Turqi, ku në Turqi me shku i du në vëjtën shumë pare, shumë një euro, si që dimin e Turqin, që t'a shpëtoj motrën tonë, një familje e ndershme, një motrën e nderuar, cila duke të rrugës e vetë, i ndodhi musibeti, dhe po t'u bëjmë të holla që familjarët në kam pronosit me drejten e familjarëve, ku i falendrojmë gjitha gjallarë që në kanë zitë, posta shish Hoxha Sadullah Bajrami, i cili ishin ndër gjithat kryesor, që ta bëjmë këtë emision sonë të special për ta, dhe të bëjmë të holla, që bashkarisht ta përkajmë këtë familje, bile me këtë qka mundemi, edhe me lutje tona të sinqerta sonte, pasi që është edhe pas mesit të natës, ku edhe lutje pranohen, mos të arrojmë këtë familje, që Allah që alërgëm mërzijat, dhe ta shëron këtë motër të këthenë, sa e mullë më shëru, mos më qënë kama, a kama keq. Po Allah, inshallah, e shëron qënë kam të veta, e inshallah, kjo së provë, i mbaron me kaqë. Përshëndesim edhe Laurentin, i cili shpresoj që na ndëgjon këtu buri i motrës së provuar, i cili për momentin po më shkruan në Facebook, dhe ju falenderojmë gjithëve që na përkrahni, keni shumë selamet për zemrët nga familja e Laurentit dhe ju falenderojmë për zemrësisht gjithëve dhe inshallah taala nesër do gjej kohë t'ju hapë telefonin dhe shkoni ju që premtuat direkt të dërgoni të hollat, mundi me shku direkt nga dërgu familjes me alesu barën. Dërsa nëse te prondo një euro mos u tutni miqtë dashur, pasi që ajo euro do të kompenzohet për një familje tjetër, kemi raste qindra. Kështu që shkon në dorë të sigurta dhe shpresoj që Zoti t'ua pranon. Atëherë ne nuk do t'ju maltretojmë dhe shumë miqtë dashur, jemi në minutat e fundit edhe pse kemi shumë miq këtu që janë këtu, mirë po për shkak se nesër është e hane dhe kemi shumë të punë, a bën më ne bëni llogari sa janë premtuar për momentin miqtë dashur këtu. Sa janë bë, bani një llogari të shpejtë atje, ta shohim ku jemi. Sa janë bo për afërsisht. Vazhdoj për miqdashur. Presim edhe dikan që lajmërohet dhe që ka guximin haptasi ose anonim na thot sa parë jep për këtë familje. Ne të arrim qëllimin miqdashur ti të bëjmë 30.000, 40.000 dhe pastaj çdo sen që të pronë nëse duhet edhe ua kthejmë nuk ka problem, po kryesora shkon në vend të duhur nëse të pronë ndonjë pare dhe nuk ka nevojë për ato pare motra, atëherë ato shkojnë për një smur tjetër, se ne jemi musliman dhe kjo familje është familje e ndershme islame, edhe ne nuk kena nevojë për pare, na kena nevojë vetëm për krokët motor që me jepo intervenimin, ndërsa Allah është ai që jep shërimin. Minutat e fundit i kemi miqtë dashur, atër ju që jeni këtu dhe keni mundësi të jepni. A e banë të llogarin, sa është afërsisht? Eurot, për momentin të premtuara janë 10.300 euro, nërsa ka dhe franga, dhe me thonë franga të janë i kina veç, ta është do të rëgjëm edhe franga. Vetëm pak që ka për shëtë mundë. Me PayPal nuk e dija mundë, nuk e dija e kanë PayPal. 4.200 frangë dhe 10.300 euro. Për momentin janë 4.200 frangë dhe 10.300 euro. 4.250 frank dhe 10.300 euro, du me thonë afërsisht 15.000 euro të premtuara. Du me thonë, hajde vlozën, bismillah, kusha ka mësimi që dashër, mos guroni, mos kursteni për rastin, e kemi një rast i cili në ka të rondit gjithve, në ka shtime ka gjithve, në ka merakos gjithve, në ka po merak gjithve, edhe gjithë në atë moment kër e kena pa video, kena thonë, pa, qysh ndodhi, pse, qysh, te, kena mërzit shumë, edhe kena dashtën që ajo motër mos me paskon atë vend, mirë po, e ta që kena një mundësi që me zbut pa këtë rast, qka nga këtë mërzit që kena pas madhe me tregu me solidaritet, kushta ka mundësi me dhonë me përkrakën motër, që ajo mu qënë kamë, o vlazën të dashtën.
Sa ajo do të ndëshërohet operacioneve edhe on shumë rand. Valgone, Valbone Ramadani nga New Yorku thot $200. Allah ish problem. Valbone Ramadani. Hajde vllazën, vazhdoj pra, kush është tjetër kush në rend? Bismillah. Dhe gjithë ata që dojnë Albert Diaz Sokoli thot €50. Albert Diaz Sokoli €50. Me vlan ju në hijo, €50 nga Hamburgi. Vëllezër dashur, ju që do t'i dërgoni me Western Union, RIA, ose Monigram, do t'u hapim numrat në privat, emrat në privat, në çfarë emra t'i dërgoni. Nërsa ju që dërshioni në llogari bankare, e keni të Abul Samet Ali llogari bankare. Ju që doni të ma që në listë, mjëmni direkt mua në dorë, mund të më thini do t'alo numrin e telefonit pas emisionit. Nërsa ju që doni në Kosovë, e keni numrin e telefonit direkt bashkëshortit Laurentit. Ju që doni në Shqipëri, mund të drejtoni te xhamia Dine Hoxha dhe atje do t'i pranojnë Hoxha Ahmed ose ekipi i tij. Andaj mi dashur, andaj me hati smeti €50. Vazhdojmë pra, hajde, bismillah, kush është në rend tash, kush ka mundësi, vëllezër dashur, mos kursejmë. Sa do të jetë ajo sadaka, jepeni për të Allahut xhelal. Vazhdojmë pra, miqdashur. I falenderojmë edhe një herë përzemërsi gjithë juve, miqdashur. Gjithë ekipën tonë, kësë dhe të janë të pandalshëm, toshi bëgjet, 100 euro, hajde vlozën, bismillah, hajde, kësi komente dua, mi që dashur, kësi komente. Vazhdojmë pra, mi që dashur, toshi bëgjet me 100 euro, zoti shpërblev, zoti tru ty dhe familjen, toshi po me Monigram, do të dërgojmë emrin, insha Allah tala, me njëmë të dërgojmë emrin, mirë po në privat, ose të dërgojë vlaj, dërgoja emrin tanë, toshit, Abdul Samet Ali, të dërgojnë emrin tash me njërë. Edhe me këtanë të me dhonë Jusuf, inshallah tale. Sokol Aliu €50. Vazhdojmë pra shkruje Sokol Aliu €50. Ade bismillah vlazën dashur. Dhe ju gjithë që premtoni inshallah tale, do të rini besnik premtimeve dhe inshallah tale, në përmjet neve do të të informojnë si ti dërgoni të holat. Ade bismillah vlazën dashur. Edhe ju që keni të skupit, ju propozoj gjithë sa keni mundësi që nesër të më thirni edhe të mjetni direk kesh të holat, që të mërë një pjesë dhe këtë se vopë, pasi që kemi pas dhimbje e këtë dhimbje, ta lojmë diçka, jo vesh na me kajt, na po mërzit, mi po kajmë edhe kujon, jo vla, jo, na më mërzit me kajt edhe me ndimu me për kro. Albert Sopi se pashet mon Beluli, një shka shkujti vla? Edmond Beluli, ma që njësë mune me dërgu të unë direkt, vla. E sa Tiara Brega e banë qëllë për motrën që e panë në videone për Facebook që e shkel kamioni dhe e humë fëmijën dhe motrën është në gjendër kritikë, du t'i nëshrot një operimi larkë vendit. Afërdita, Afërdita Shahi, €50 nga Italia, Allah është rovë dhe Allah është problemë, fanë dirit. Ne të ma që njësë mune direkt të une. Më Halit Krasniqi, €50 me Western Union. Më Halit Krasniqi, €50. Hasbi më dërgoni një emër, thot ku mi dërgu, Vedat Truda, të ta dërgojmë, insha Allah ta'ala, do të komunikojmë. Aleikum salam, dhe rahmetullah, berkatu, mirë thejrë dhe marim, Smaili. Po, mundën i të unë direkt për masni, nërësa për Kosovë e keni direkt Laurentin, që e kemi numërin e telefonit, Abdul Samet Ali e kalon këtu vlau jonë numërin e telefonit. Kemi ne këtu mishudashur, nuk e di aprishit, andole dhe misioni mi ledhu disa mesajë këtu ajo. €350 jep një vla anonim. E ta shu talizim edhe €100 i ka dhon një vla anonim. Këto mishudashur. Në Preshev mund të dërgojnë të Bioshop Medina, mishudashur. Preshevarët, Bujanovca, tek Bioshop Medina e kemi vllahun aty që i pranon të hollat direkt, që dojnë mi dhonën parët direkt.
Ok, dhe zashër ju që premtoni anonim. Vazhdojmë pra miqtashmi edhe pak minuta nga ka ngel deri në fund të emisionit, nuk duam të ju lodhim më shumë, por rasti është ashtu urgjent që ne duam që sonte ta mbyllim këtë aksion, pasi që ka edhe njerëz të tjerë që kanë filluar tubime, ka edhe ekipe të tjera. Alloj shpërblej gjithë ata që janë kujdes për ta arritë këtë qëllim. Elena Kamberi 50 euro. Zoti shpërblej. Elena Kamberi po 50 euro në Vestër Union. Esat Tahiri Brega i 50 euro. Vazhdojmë pra miqtashu, rëkohet dhe dikush 20 euro një vla i premton nesër masjatie. Po hajde dhe zë dashur, hajde ju që keni mundësi, ju që s'keni mundësi, nuk jam dhe thonë, ju bani lutje të Allah dhe Zulal, e lutje të ju ato fshën të pranuara, që të qërojnë më të rojnë, dërsa ju që keni mundësi, mu së kurseni dhe zë dashur, hajde bismillah. Edhe pak minuta në kanë gjelë që të marmi këshpërnim të madhë. Nuk do shkoj e bosh asë një cent, mi shudashur. Shdo cent që të prot, shkon për një vlasë, një motor tjetër, nëse eventualisht të prot. Mirë po të adisht se parë shku që një motor, një operacion i thjesht 50.000 euro janë në shfu. Për një liberal juni kemi mbledhë dhe rafër 56.000 euro me gjithë familjarët e veç që kanë dhonë shumë pare, edhe enda është në Turqi duke bo kontrola. Në Turqi kushtin kontrola shumë. Ata që janë sprovu me din këta. Andaj nesër mund është mu sprovu ti, edhe pastaj çka do të bësh? Në bëhemi fermi shudashur. Dhe ta mendojmë atë që dojmë për veti dhe ta dojmë edhe për vlozin tonë dhe motrat tonë. Ashtë rast urgent, ashtë rast që na sa të kuta me alesu pak familjes. Ashtë rast që këtë kena kajt, këtë kena mërzit, edhe tash me kajt kajt që me bani diçka. Alhamdulillah që u ka dhamë mundësia që ka dikon imit me shku, me bani intervenim, e me luqje, e bashkë me me donim, bashkë ka ishtë me ndimu. Urdoni vlozin dashur, a ka me dikush që ka që jep në sumë të madhe këto. Bismillah, hajde, kush është ai? Burr, urim e dona, me zraja, 20 euro mund është mi quen me logari bankare e ke këtu Abdul Samed Ali që e ka dërguar, mesajë që ri aty. Familja në Kosovë jeton sakt në Prishtinë, në Prishtinë jeton sakt dhe e ke numërin e familjarit, burrit Laurentit, të Abdul Samedi. Hisen Ferati 50 euro. Zotë është problemet Hisenin, do të dëgjohë me Hisen, do të takohë me inshallah të alalive dhe i marmë përë. Shqeri sa dinko, pas ka shkujt vezër dhe motra, ku ishdo nga Gjermania mundet edhe të kill link me PayPal. Vazhdojmë i shudashur. Aslan Badalli veç pak edhe njerë, qëfar pytje boni dhe do të diçka? A duhet në një emër dhe një sen se më kanë hikë shumë komente. Lezoni komente në vëmendje vëlla. Vazhdojmë pra miqdashur edhe pak. Hajde miqdashur, ju që e keni mundësit edhe që e keni kushtet, mos guroni, bërëm bismillah, e keni shansën të kontriboni. Ju presim mi shudashu. A u bane 20.000 vla, këshire bane hesapin? Salih ibn Gjambi. Po? Salih ibn Gjambi 50 euro. Allah është problemet vlajnë tonë Salihin. Gjitha ta që dojmë me dërgu të holat, do t'ju me logari bankare, e keni logari bankare këtu të Abdul Samed Ali kë ka dërgu. Dërsa, ata që duan me
në Western Union, në Monogram, ose me Ria, do t'i dërgojmë emrat privat pas emisionit. Do t'i hapë me gjithve ka një emër, pas që nuk mëjna me dhamesh një emër, se mundën mu blokue, na blokojnë Western Unioni. I baskon lovet 100 euro. I baskon lovet. Po vlo, jo, William, s'mush me dërgu të buri ase motrës, numrin e burit ase motrës e ke këtu të Abdul Samed Ali e kalon. Dhe mund është lidhish me i dërgu taj. Vazhdojmë pra mishudashur. Edhe pak minuta, deri në ora një me lena Allah, do të mbajnë emisionin, ma shumë nuk do t'ju ngarkojmë. Aslan Badalli, emri burit është Laurent Gashi Vlaçko. Mirë po dush me komuniku direkt ata që me e vetën a ki drejt mi qumë Vesër Njën, a s'ki drejt se ndoshta i blokohet edhe ati Vesër Njën. E ke numri e telefonit të Abdul Samed Ali këtu e kalanën, në më thonë e komunikon vlaun ton, e kilon emri me telefon të jo. Numri e telefonit burit, po vishku të qelim fund të gjirologarit. Në fund të gjirologarit e ke edhe numrin e burit të motrës. Amari meri, për shka do mu kishë vla, mund është me nga qalu? Vazhëm pra edhe pak minuta, mi shdashve dhe do të përmbyllim me emisionin. Ndërko logaritësit, leta logaritësit, sa të hola janë, a ka dhe dikush, bismillah, Allah zë ndashur, hajde! Kush është ai nafak liqë do me morë se vopë këtë mesnate ku pranohen lutjet dhe ti në këtë vakt e jep një 50 euro, një 100 euro, një 200 euro, se një 1000 euro, se një 10.000 euro, se një 55.000 euro. Pse mos me edhamë vlasnoshën këtë kohë ku pranohen lutjet, kush është ai nafak li? Funit, ju që jep një, jeni më të mirë se na që thjopëmi, ose ata që thjopëmi një s'kanë mundësi. Pasi që ju e kini nafakën, bilit ti fiton ma shumë se kjo motra, se kjo motra e fiton një intervenim, të evitoni se vop mal që e gjenë të Allah, e Allah të pagunë edhe në këtë dunjo, edhe në dunjo. Kemi shumë vlezër që në kanë shkujtë këtu mishudashur, mirë po nuk muna me i ledzu. Një qenero një në nëmim do këtë. Një qenero një në nëmim do këtë. Ata që janë të maqëmis, mundër ku të dojmë i lanë parët e vlasnit tonë që ka i kemi edhe nuk ka problem hiq. Ajo është me e leta. Për ma që dëni mundën edhe me na kontaktu pas emisionit dhe ta qelë me telefonin. E kemi edhe një vlog këtu cili a bon me ma të regu numrin e bashortit për me ja paret edhe a duhet me kaldu shumën që jap a ka rënsi se mes përshkon mundi poshtë me po atan. Nuk që, okej vlog nuk të kaldemi, a 500 euro një vlog jon po jep, ma e bumin të jap bashortit të jap që direkt. 500 euro një vlog me mbjemin Barbatov të jep plus 36 vish pak plus 3, 8, Josh 4, 9 3, 3 7, 8 1, 8 që vlo numër e telefonit thire direkt dhe 500 euro i shkrujmë në këtu që i kidon do t'i qësh direkt të bashorti të Laurenti. Allah e ndero vlaçko. Selam aleikum vlo 50 mërë për rasin përshin. Aleikum selam vlo Ali.
Zoti ta pranoft, inshallah ta la këtu jemi dhe takohemi, inshallah ta la si të doni ju. Si vla? Ok, bravo, vetëm se u pas kanë morë vesh me vlajnë. Respekte. Që që patejnë që e gjalli që se lezovane, që tash? Po bëja më një tjetër që datë prezentorë, se s'pëm dojnë një komunë. Liza Fetiu. Liza Fetiu? Kërkën falje, prezentorë. Ok, na falni nëse ka qenë në shumë. Zotë ju shpërblev, për krani vlazën e dashër, për krani këtë familje. Vallaj bëla është një ratë që në ka të rëndi gjithëve, po lutim Zotin që kjo brengë të kalohet, mbaroje me qikaqë, dhe motra jonë të shërojë dhe të qohë kom të veta, dhe të kthehet familje se Zotit ta begaton me diçka dhe më të mira. Selamu alejkum, dhe shka Allah i kryt. Ju lutëm lexoni komentat pasi që nuk mund me lexuar për momentin. Allah i shpërblev të ekipën. Llogarinë bankare e keni të Abdul Samed Ali që e ka dërguar këtu mi dashur, dhe gjithë ata që dërgoni, inshallah ta la vllau jon Laurenti do ta dërgojë edhe cifrën sa janë mbledh pas një javë ose pas një 4-5 ditë kur mbi. Vazhdojnë pra mi dashur. Amin, faleminderit. Edhe një me apni numrin, se e pat numrin plus 3, 8, 6 4, 9 është pak edhe ta registroj. Plus 3, 8, 6, 4, 9 3, 3 7, 8 1, 8 që e përbëj kopje dhe numrin, po vaqemi që dashur të familjarit direkt ju të Kosovës, jep një familjarit direkt. Dhe së dashur dhe pak minuta e bëllim emisionin dhe 5 minuta, inshallah, tala, nuk do t'ju lodhin ma shumë. I përshnesme dhe një sponsorët tanë që në mësën të mbajmë këtë emision, Homax, gjithë qka për shtëpin tuaj, Sanet Tours, Umri dhe Hajj, Limi Garaje, Limi Paloksen, GMBH, nga Zvitra, Burger Nant, Hamza Doner, Piteria Shkupi Qajrçani. Një ashtu e përshnesme edhe Taiba Tours në krye me Hoxhën Abbas. Respekt e panumër. Falendroj edhe ekipën time të dashur, Bujaria. Numërin e telefonit atat Macedonisë që duan, pas emisionit me njerë do të publikoj numërin tim telefonit dhe numërin e vllaut nga Kosova. Ata që duan në përmjet Maçni do të më thirin mua direkt, nërsa ata që duan në Kosovë direkt të familja do të thirin familjarin e Kosovës. Do më thonë ta keni parasive që numërat e telefonit do t'i keni kontaktet gjitha. Vazhdojmë pra dhe me pak minuta ku unë përmundohem që gjitha mesajët t'i lezoj dhe t'i kthej, po, a ka dikush tjetër që ka premtu, ma mi lezoni komentet pasi që nuk po mund t'i shof. Me 33, ok, në informoni vlezrit me qka duhet, qka s'duhet. Vlezrë dhe dashur, ne gradualisht po e afrohemi fundit, edhe njerë për ju pyes, a ka dikush që i ka mundësit dhe dojnë me ndimu me për kra, edhe hapta azi është edhe me bukur për momentin që të bëjmë ditje edhe të adim cifrën e sa. Ndërsa ata që duan të lemrojnë live, duhet të lemrojnë prej sonte të do të kemi telefonin qelë,
që sa më herët aq më bukur që ne më njëherë të intervenojmë, të çojmë parë vëllezër dashur pasi që nuk kemi kohë me prit. Të dërgojmë familjes të holla direkt edhe pastaj ata të nisën më njëherë në mënyrën më shpejt në Turqi, që edhe bëjmë lutje që Allahu dhul xhelal t'ia lësojë shërimin. Ashtu si se tek Hoxha jonë Sadullah Bajrami, të cilin kemi këtu dhe po e bë dertin bashkë me neve. Dhe i cili është nxitë si kryesor që ta mbajmë këtë mision son të urgjent për vllahun ton, pasi që kjo gjë mund të na duhet edhe neve nesër miq të dashur. Andaj vëllezër të dashur, vazhdojmë pra me misionin ton. Kërkoj falje që mesazhet nuk mujmë ja u kthimi që dashur në Facebook gjithve, pasi që me të vërtet kemi shumë mesazhe të cilat duhet të martë në thëtë një vla, i dërgët për të tërën e cilën emrën me i dërgu në këtë emrën vla. Ju lutëm të premtuarat të dërgohen sa më shpet. Ata që duan të dërgohen me vestërën njën, me rio dhe me monigram, letë na kontaktojnë me njerë dhe do t'i apmi disa emra që t'i ndryshim emra që mos na blokojnë vestërën njën. Vazhdojmë pra miqdashur. Jetë mirë pavat, sa i thot nesër, insha Allah ta'ala, 180. Kërkoj falje që pja përmeni emnet, po nuk e dija e keni anonim, asë e keni, kërkoj falje, ja, me të vërtet. A ka edhe dikush miqdashur, pasi që emisioni vetëm se ka arritu në përfundim, dhe e sonë të e këni shansën, mundën edhe nesër ju që s'keni pasë mundësi sonë. Që Mamet Kuqi thot edhe 200 euro. Allah është përbleft. Mamet Kuqi vetëm se ka dhënë sot afërnimi euro më duket. Allah është përbleft. Mishë dashur, tani ngellet që këtë emision ta shifni edhe një reprizë ata që duan ta shohin çdo sa është me argument. Okej. Okay. Ju që keni premtuar mishë dashur, me llogari bankare e keni numrin e bankës edhe mundi me dërgu më njerë, nuk ka problem, kjo është knaqësi. Ju që duhet të dërgoni direkt të familjarët, e keni numrin e familjarit në Kosovë direkt, ose tek ne në mashtrimi direkt. Ndërsa, ju që duhet me dërgu të holla me Western Union, monigram dhe ria, nuk ua kemi London një emër këtu, pasi që me një emër nuk mundemi me dërgu gjitha, pasi që na blokojnë, po ua dërgojnë privat, andaj ju e keni si obligim tani premtimin që keni bo, na shkoni privat dhe ne të ua dërgojmë emrin be emrin që ku me dërguje. Dhe mos jepni mo emra njësër vlo, ndërë një emrat pak Jusuf, Amar Telaji. A i keni dhonë dikuna jo? Okay. Që mos bëjmë gabime dhe mos na blokojnë, jo që bojnë diçka mi qdo shras, një cenë nuk umë bët mirë, po du të mi ushti i përzitë me shkute vesë në njoni. Edhe për atë arsye, një kafe e të ndërë në se kanë nësërë. Vazhdojmë pra me misionin edhe pak minuta dhe gati jemi në përfundim, mi për nuk për mbyllim për shkak interesimit juve mi shudashon pasit që kemi disa interesime edhe nga telefonata, edhe nga mesenjeri, edhe nga viberi dhe nga whatsappi. Nes vazhdojmë pra me të tje. Mishë dashur që apo edhe një për dërgoj numër një familjari gjitha ta që duan direkt të familjari me thim telefon të mi dërgu të holat. E keni numër të Abdul Samed Ali, mirë po edhe unë për dërgoj, ja nuk ka problem. Numëri i burit, numëri i Laurentit,
bashkë shorti i motrës së shprovuar. Ja, kjo është numri. Gjyqi të Kosovës, që keni dëshirë që direkt ta kontaktoni dhe t'ja dërgoni. Edhe pak minuta, pra për e shifnë mi shudashur edhe njerë për ish, dhe shkupi, do t'a cekim sa fari janë bërë, se po presim edhe disa telefonata, disa premtime. Unë mas përre jam i lumë tërë që Allah në ka begatu që të mbami një emision për një vla ton, një motrën ton, një familje të ndesh në islame. Dhe vjen shumë mirë që jo vetëm se ne, po gjithë zemërgjerët anë mbanë botës e kanë organizuar pra në gjitha vendet për të përkrokat familje, çdo kush me mundin e ti. Ka edhe motra që kanë organizu donacion për këtë familje, ka edhe hoxhallar tjerë plot, ka edhe vëllezër. Falenderojmë Allah dhe Gjellal që edhe neve ne mësojt marmi pjesë në këtë iniciativë. Lusim Zotin që këto vepra madhështore të pranohen të Allah dhe Gjellal dhe motra jonë të shërohet në mënyrën më të lehtë dhe më të shpejtë dhe familje e saj, duke filluar nga buri, nona, baba, kanë e ka gjallë, kanë si ka, inshallah, e presin si o malet këtë intervenim. Zotë ju bekov gjithë dhe mishëdashur, ne, a ka dhe dikush që ka përmëtuat i vëllëzë nështë, apë lezën dikush mesajë të e, se më ka? 4.850 euro. Po? 4.250 euro. Këtë janë që da vëllëzën, përmëtu. Plus 200 euro. Për momentin është cifra 11.850, në fakt 12.000 dhe 5.000 frank. 17.000. Për momentin 200 frank, 17.000 euro. A fërësisht janë të premtu me mishë da, shur, ku... Insha Allah të ala këto pare në mënyrë më të letë ju lutëm, pa kemi info këtu nga vlezët që po komunikojnë edhe me familjen, ju që keni premtu mishëdashu, ju lutë na, ju që jeni me cash, në mënyrën ma shpejt nesër me e thirë, me e lodhër vlavin, edhe me aqy parët, edhe që keni premtu në përmjerë Vesurnjoni dhe Monigramit dhe Rjes, ma shpejt me ne dërgu, që na me i qy parët, që ato me i pas parët mishëdashu, edhe me shku me njerë në Turqi, edhe me bojnë intervenimin mishëdashu, apo kuptoni? Me e bojnë intervenimin Turqi me njerë edhe u kryi kjo punë, insha Allah tala. E që pastaj jetë normalitikisht shërimin dorën e Allah dhe Gjellar dhe insha Allah tala lutje tona dhe duate tona bojnë nasip edhe që insha Allah tala më të rejnë shëruar. Dhe zërdashon, ne, ora vetëm sa është 1:07 minuta, ne vetëm të erdhëm në fund të emisionit, emisionit cilë nuk u para pasa do zgjase, si pas nevojës, afërsisht, mishë dashër, më sakt 20.000 euro janë të premtuara, ku lusim Allah dhe Gjellar që këto 20.000 euro të premtuara të dorëzohen sa më shpejt. Ju që jeni me llogari bankare, vetëm se keni provuar, ndoshta edhe keni dërguar më njëherë ose i dërgoni nesër mëngjes, që ata mas 2-3 ditë dhe ose 4 sa shkojnë dorën e zotnisë Laurentit. Ndërsa ju
që doni të jepni live në Kosovë, keni numrin e telefonit, do ta keni edhe në Facebook të timin aty. Dhe thirrni nesër më njëherë urgjent që të dërgoni të hollat, inshallahu taala sa më shpejt, pasi që këto premtime që i banët duhet të shkojnë direkt. Dhe ju që do të premtuat në Shkup dhe në Mashni, më keni mua dhe vëllezërit tan këtu që i kemi, na shkruani dhe na thirrni telefon, do ta keni edhe telefonin tim aty personal dhe inshallahu taala do t'i dëgjojmë. Nëse ju shkojeni në Preshev Bujanov, se kene bio shop atje, nërsa ju në Shqipëri mund të drejtoni të gjamia, të gjamia, dine Hoxha kuj do t'ju prina ti Hoxha Ahmed, ose gjëmati i ti ku e kanë marë përcibur që t'na përkrajnë në këtë aktivitet. Vlezër të dashur, njerë u falendroj për zëmërsisht, i falendroj sponsorët tanë që e bajnë gjallë këtë emision, Homax, gjithë ka për shtëpin tuaj, Samet Tours, Burger Nant, Hamza Doner, Pizzeria Shkupi Çerçani, Limi Garaje, Limi Palloksen dhe Taiba Tours, të cilën do ta kemi sponsor të radhës, edhe gjithë ju donatorët që dhatë 50 euro, 100 euro, 1 euro, 5 euro që marrë dhe një minimum lutje për motrën tonë dhe për neve, Allah ishtë problemet me gjennet, atëherë deri në emisionit tjera shifemi, ju lutëm premtimet e dhona, ti krymë sa ma shpet, duke filluar nga mëngjesin nesër, pasi që është rast urgent dhe vlezër të dashur, nuk ka ko për kësi raste me prit. Allah është problem me gjennet, falendrojmë, Allah unë edhe njerë që në ka mundësu që të marim pjesë në këtë projekt humanitar, falendrojmë ekipin tim të ngusht që i kam këtu, jetona bazin, Abdul Sametin, Jusuf Bakiun, falendrojmë ekipin e ngusht të Dritton Ramadanin, Samet Malicin, Enes Ramadanin, Bujarin, fakt, më sakt, falenderoj Hoxhën e madh Sadullah Bajramin dhe gjithë hoxhallarët tjerë që na përkrojnë, dërgojmë të falë edhe Hoxhës Ahmed Kalasi që na përkrojnë dhe gjithë hoxhallarët që i kemi këtu live dhe që kanë shpërdorur emisionin dhe ne këtu e përmbillim programin. Ju kërkojmë falje në mënyrën më të sinqertë ku kemi gabu, e lusim Zotin me na falë, nërsa kuja kemi qilu, jemi shumë të lumtur dhe krenar. Allah u rrit, mishë dashur, kalof shimir, selamu alaikum, wa rahmetullahu, wa berekatuhu, afërsisht 20 euro janë premtuar, shpesim që këto 20 euro të arrinë në dorën e vllau ton, Laurent, të samë shpet, dhe motra jonë e ndërshme të shërohet në mënyrën më të letë. Selamu alaikum, wa rahmetullahu, wa berekatuhu.